Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës, jemi në emisionin Oksigjen. Ju falenderojmë për disiplinën që po shfaq populli jonë në mbrojtje të nga kjo pandemi dhe të ndihmojmë, domethënë, mjekëve, policëve, këtë organeve shtetërore për që me na ndihmojnë neve. Mirë po shkon, po thojnë, kështu që mirë kemi punë. Sonte kemi emision special, interesant, shumë për të mirën e popullit tonë, edhe kisha pas qef unë këtë emision mi pa në shpejtëm, më smukunën hiq me këta 2.000 që i kemi, sonte, sepse më duhet koncentrim mi pa. Kështu që preferoj, e di që e këqyni me vëmendje, me qëtësi, sonte double qëtësi dhe me vëmendje, se edhe jënë të thirur shumë për këtë teme që do të flasim, edhe dojnë venin e vetë. Veni, për fatë tonin, veni këty në është edhe veni jonë. Do të flasim për sigurinë në Kosovë. Sa kemi rreziqe, nga kush, qysh mu sjell na, shka me bo. Por tashën e me bo, mi lezu si vijat e këtyne, i bjen që me dalë edhe në këfezun të folë për si vijat këtyne, me dalë edhe dilë në njësë në reprizë me folë, po parafërsisht, pilët zëj shkurt. Njëri është, pa sham keni borë ma shto e, ma marë ma se se ka mo në kryt për kësi bësafirë të mdhe mësu, ka dalë, nëj hajgara, nëj sadë. Okej, njërë është ekspert i sigurisë, me akademi të punëve të mrendshme, me trajnime, për shembull që ajde në shpejtësi për më kujtohet që është marrë me sigurimin e William Walkeri, dikur në Kosovë, që edhe një tjetër ka të kryjnë në trajnime në San Diego. San Diego është pak pahin Prishtinë, është aeroporti. I Prishtinës du shkuji për në toja dëmë dhe ca, dhe të mërinë Kalifornia atje. A atje o baza e marines ushtarake Amerikanë. E kë, aty ka krytë trajnime, ka morë pjesë në operacione dhe ja shtetit tonë për miqë tonë. Shkollime sa dush, zëvens komandanti njësitit antiterrorist, ministrit mërëndshme, një api fletëve që tu për i lezova jatri, parashotist, gjudist, sportist, kretika, motorist, zhëtës, mërë frimë dhe ka i herë, suna, edhe veç paracitin që farë, ka, shëqy që jam i njëtit popull me tësë isha shashtris. Pak ngucat parin. Edhe këtë jetë joj pari, do më thonë, sonë të i kam dë mësafir, a i bjenë në dy venda ka 200 vetë. Me 400 vetë kam ushtu zonte për të mirën e popullit tonë. Qjetëri është, e që në lëdhet me shëta tituj, bre. Qube i lë brehatit, jo më dhe ti ki tituj bëllë. Pedalune vetë, thjeshtë, dhe vishë bësim di në hajtë. Qjetëri është profesor në Departamentin e Shkesëve Politike në Universitet Prishtinës. Me një nuk ungi, tërpijani, po i ka kry dy mastere në Austri. Njënin për integrime evropiane, tjetërin për shkenca politike, ndërsa studimet e doktorates në Universitetin e Zarës në Kroaci. Ka përfitu disa bursa, qëtu përduk në bilip në isan, disa bursa dhe programe prestigjose akademike në botë, si Soros, Erasmus, Mundus, shkenë në këto fond dhe përpërkraje, Universitetet Amerikane, ka punime shkencore, librat botuar jashtë vendit, që janë të lidhra me fushën e ti të studimit. Përveç karierës akademike, ka një përvoj të gjatë në karierën profesionale, duke filluar pare luftës si antarë kryesisë Unionit të Studentve, 1997-1999, a, ma Albinin e me këta, që, masa mej, ka punu në për shumë organizatën ndërkomtarët rënsishme përfshirë dhe ambasadën Amerikane kë, që si njerës në duhen vla, që punojnë me miqë tonë natural, na që i dojmë naturalisht Amerikin, për fatë mirë edhe ataneve. Spe folje mo për këta. A ti thirem që tu vish, mëm në veshin mirë, shikus të ndërojt që të fjallë që bithëm, vënë një veshin mirë. Iftojmë në skenë, Agim Musliu dhe Ardian Kastrati. Këta
Ta janë trima, ta japin edhe dorën, Gima. Ku pa shkanë në kënjeri? Përndetë. Përndetë. A mi thonë, djema, shoka, burra, shë mi thonë? Shoqe. Shoqe. Shoqe a thojë nështë i dreshin nga shtare. Për femërën të kuatë, qa që menë që më është. Gjim, falimderit që nga keni ardhë. Mirë ju gjej, i falimderit juve për kujdesin, për kohën që nga keni kushtuar dhe i uroj për emisionin 501. Falimderit. Që tregoj një konsistencë, një vlerë, një përfaqësim dhe një kosisht një edukim për Kosovën dhe për qytetarët e saj. I falimderit shumë. Falimderit, Gjim, që se për ti i kënaj sa në 501, fillë të udit e emisionin. Që e më burë punë tuja, po që të e thuj punë të mija. Ardian, a prof, Ardiana, qysh? Yes, Ardian. Ardian, përshkojmë. Mirë se erdhe, falimderit. Mirë se gjitha, besim, falimderit. Urime për 501, Levis ka të pëmë kujtojnë dvartekësit me këtë numër, së përdi gjamë të thonë. Urime, ta dita e gjatë edhe, në tonë kontributi jashtë zakonë shumë, për pa e filozofu shumë, dhe për ndërtime një frime nacionale, të nanë shëshri, i jyti, pra, edhe qytetare. Falimderit, Ardian. Kjo emision ashtu e shumë. Falimderit, Ardian. Vish një sandë dhe du mi qartësu, mërë burë, a je anëshëm politikisht ajo, se kajherë qa që kom truni, në në mdo kështë që po, së qëra ma që tu ta dim. Po tash, a me të bo beqin, këtë këtë partit politike që janë aktuale, unë nuk hy. Nuk hy? Po, a u kry për anësia. Du më thonë, bone be. Po. Asë njënë partit se dërë. Po jo, dëgjëm, gjitha partit politike në skenë, mu nuk me përfacion ideologikisht. Nuk është frima konceptit politik dhe asë qytetar dhe cëla me përfacion mua. Kjo nuk do të thëtë që nuk kam mishë nësesënën për këtyre partive. Okej. Kur jam kritik, natyresht, për kryeministrin aktual, aji një jesh mikiimi i levizës studentore që thëtë ju 97, 99, 24 orë kemi nejtë bashkë në protestat kunder regjimit sërbater. Tani nuk e konsideroj si mikë, sepse është kryeministrë dhe aty ku në konsideroj që gabon, natyresht që në kritikoj. Ku më dhe mu është kjo relacionin me Shtetet Bashkuara Amerikës. Sot është Albini, nesër një Hysen, një Hasan, ose dikush tjetër, dhe unë edhe ato e kritikoj. Këtu do të me pos një kujdes. Okej, ma vonë këthejmë të këto. Falenderit. Jeni shok me Albini, ose jeni konë? Jo, jemi edhe mbesim shok, sepse Albini është një njeri ngritur në intelektualisht, para se me qenë politikan. Një njeri që dhe demle rërsu kritiken që ja bën një ishme këti i dhe më të shtira, të tregova 97, 99, ku kemi qenë bashkë, që dhe me nda se qka është kritika se la vje nga një politolog, nga një komentatori për cese politike, që dhe me kuptu që unë krejt që avëbëj është për ushtrejt të drejtën ti me fundamentale me ushtrej lirëshëm dhe mund t'jem nga bim dhe kjo nuk është fundi botës. Njerëz nuk dhëtë të nëzehen, gjakra dhëtë mbojnë në frigorifer dhe dhëtë jemi shumë të kujdeshëm në këto raporte. Pra, Albini nuk ka kësëdoj probleme dhe asë një kryeministër nuk dhëtë kështë probleme pëse ne kritikojmë, sepse kryeministër është aty për më kritiku. Topin e basketit, po para unioni studenta gjushin basket shpesh. Sa me qëtësu? Gjim, po është zotën kërë për burë, ka herë si Albini mu ke bodhe t'i kur pa kesho burë, për du të burë. Po nuk në tutë për e di që jeshtë shqiptarë. Një kërkes, jo me dalë për profesionalizmit, se normal që s'dilni, po mund s'eshtë botë, ka dalë, nëse vesë shumë herë, më stuni a i qëfar budalë kë për vetë, se e di qëfar te me keni. A bon me më absolutisht, besim unë për vete, sigurisht edhe profa e ndonë njëtën djesi që e kam unë, ne ndemi shumë rahat, po flasë edhe nëmën profës, sigurisht që edhe profa do të të diqë në këtë aspekt. Unë ndemi shumë rahat në prezencën tonë, në emisionin tonë, sigurisht në këtë stafin e mrekullushëm, i cili e vërdetoj 501 herë që e vlenë të vindit e ti. Falimderit, Gjim. Mirë, a dinit e kur shiri ardhë, Gjim, masi je i sigurisa, mëse mu në farë? Po, besim. Po, sigurës që e di, je i skanum që moti. Po, a? Ndërsa vërtetimi është numri 501. Ti, me gjithë stafin tonë, gjerë mësot, e ke vërtetuar shumë herë që je njeri i cili e donë vendin, i cili punon për vend, për Republikën e Kosovës, edhe i cili do të punoj edhe më tutje, e dhorë zoti edhe 55.000 një të përjetojmë emisionin, të shikojmë dhe të mësojmë diqë prej teje. Falimderit, Gjim. Ardian. Po më sëmpit ku? Më sëmpit ku të këmë skenu? Ja, e se s'kallëzon ti? Jo, s'kallëzon. Ja, ma që s'kallëzon, në mujbi po pyjtën, po a ke të rashi që të ditë Gjim që të poshë që kemë të më skenu a që shkenu? Djel ka qenë. E djel, ta shë dota.
Tash po më kujtohet që s'po më kujtohet, çfarë dite ka qenë. Gim dhe Ardian, pianisim, sa pe lexojm ka pak që përsëllim lajme, kë ndikimi, po thojmë ndikimi rus dhe i Serbisë në Kosovë. Mu, si laik, po ndokë që është qësësht. A ka ndikim rus? Dhe agenturave, kuptohet, urdhërëni, në Kosovë, dhe e në të në abodëm. Prof, aki, falemderit. Besim, ka ndikim në tërë atë që quajmë ne shërbime sekrete dhe luftë sekrete apo luftë hibride në gjuhën tonë moderne apo luftë speciale në gjuhën e kaluar, e cila është sofistikuar dhe në atë mas edhe nuk është teme re në strategjit ushtarake dhe të sigurisë, sigurisht që ekziston edhe më herët, figuron dhe daton që nga mendimtare dhe filozofi dhe generali kinez Sun Tzu, pastaj të vijet dhe të një ngritje shumë e madhe e mendimit dhe strategjive ushtarake nga von Clausewitz, por në ditët e sotme duke falënderu zhvillimit teknologjik, atëherë është me të vërtetë e ka prekë edhe qiellin. Do të thonë nuk ka më limit. Kjo është një kombinim i strategjisë ushtarake të kombinuar me ndikim, me propagandë dhe me biznes, do të thonë investim. Qësh investojnë gjim në Kosovë dhe në Shqipëri, sigurisht që na vjen zemra edhe për Shqipëri. Në aspektin e ndikimit të luftës hibride, veprohet në disa pika. A mujmë edhe pak që të agim me spjegu lufta hibride, për kuptoj që është diçka si e përzine, ose specialisht për thukë, shka kuptoj një hibridizimit? Unë e thash nuk deshta me qëllim të komplikoj, lufta hibride do të kombinimi masave ushtarake, pa prezencen fizike të ushtris, që të ndikohet në një shtetë, të nështrohet dhe të kontrolohet sa më lirë dhe sa më shpejtë. Okej, me pak shpenzime, me pak shpenzime, me të lëshat të mëra, me efikasitet të mëra. Okej. Ndërsa, ndikimi rus, ne edhim që viteve 80, Rusia e atërshme ishte para përfundimit, para kapitulimit të saj në luftën me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për shkak shumë gabimeve që i bërin, mos të him në atë, për ndodhi viti 89, muri Berlinit ra dhe ndikimi rus me një mas të madhe ra. Në Evropë. Në Evropë dhe gjithë ku në botë. Gjithë ato forca që ishin në teren, ushtarake, shërbimit sekret e tjera, mbetën pa kokë. Dhe u këthyën ka krimi. Në strukturën e njëtë, po ka krimi. Dhe më thënë, u futën në botën e krimit. E humbi luftën në luftën e yjeve, në një investim shumë të madhë, pra ndaj edhe mbaraj ku mbaraj. Nuk ishte i vetë një gabim, por kjo ishte ma i madhë. Dhe që nga atër, ne kemi parë një Rusi shumë të dobet, e cila u thirë të gjithmonë në një forës, por mbeti një tigrë i letrës, absolutisht. A është edhe sot tigrë prej letrës? Absolutisht po. është një tigrë prej letrës, cili kërsnohet, por kërsnohet në aspektin propagandus dhe atë që e përmendëm në luftën hibride. Si e shtriu këte? Me ardhën e Putinit, i cili ishte oficer i sigurisë atëherë, në KGB në atërshme, në sektorin e pas të analitikës, pas taj në operativ, e shfrytëzoi rastin shumë mirë në vakumin politik dhe përparoj dhe u vendos në pozitat kyqe në kryeministri, pastaj në prezidencë e tjera. Por, gjitha këto forca që i përmendëm që ishin në teren, që mireshin me krim, a i futin në kontrol. Për të punuar për te. Që shi futin në kontrol, gjim i besun, apo me nëjë metod tjetër speciale të pavedes? Besim në metodat e rusëve nuk ekziston besimi, ekziston dhuna. Vete me dhunë, me vrasje, me shantash dhe me metodat tjera të vrasje. Nuk i intereson shtetit rusë, politikës rusë, segmentit sigurisë rusë, nuk i intereson sa ka humbje në teren, i intereson qëllimi apo objektivi i arritur. Dhe nuk zgjedh rrugë për të arritur dheri aty. Më thonë është një sistem i cili bazohet në dhunë. Me futjen në kontrol të këtyre dhe lojrave të fatit që i aktivizoj atërë, përfitoj shumë para për përfitimet veta për projektet të cilat i paramendonte atërë që Rusin eventualisht ta këthen në pozitin e me pashme të ndikimit edhe në Evropë, edhe në botë, por sidomos në Balkan, sepse shifte rizikun që Shtetet e Bashkuara të Amerikës respektivisht NATO-ja, po i afrohej gjithmonë e më shumë Rusis, me vendosjen fizike, me vendosjen e raketave, radarve, tjera. Më thonë e umte hapin në gjdo segment ushtarak apo të ndikimit të vetë
industrial edhe ushtarak. Çka ndodh pastaj? I ndalë këto lojrat e fatit, por një pjesë të këtyre strukturave që i kishte në teren, atër i aktivizon prap në shërbim. Mm-hmm. Si, ta shfim të lufta hibride se si zhvillohet në teren. Spari, kërkoj falje prof. Jo, të lutëm. Spari, në pikën e por, zhvillohet strategia e luftimit të asoj qeverie për të cilën flasin, apo për të cilën hartuar strategia për një vend caktuar. Në çfarë aspekt? Në për portale, në për gazeta, në për bizneset ndryshme, sulmohet si e pashembull, si jo funksionale. Pastaj, sulmohen dhe absolutisht studion në mënyrë më të thellë individ të cilët i udhëheqin institucionet e atij vendi. Për shembull, në Kosovë, për shembull Besimdina është ministra apo zëvendësministër në një dikaster të caktuar. Okay. Por Besimdina nuk ka shkollim të caktuar edhe nuk është tjaftë për atë punë. Do më thënë, është fillimi sa të kompromitoj personalitetin e ati institucioni. është vetëm fillimi i sulmit në atë institucion. Pastaj bënë sulmet kibernetike, pastaj. Pikën e dytë, zhvillohet lufta psikologjike në atë teren. Qka do të thotë kjo? Do të thotë që ndikohet në masën e madhe. Do më thënë, në popull, plasohen gënjeshtra të cilat kryojnë huti dhe mos besim në ato institucioni. Qfar gënjeshtra? Gjim në shembol? Prof, edhe ma bukur bën pyetje në një tjetër ti më mirë s'disha për lypi këtu, po çfarë gjeni është argim që ti kemi, që ti kemi na që jemi të kësaj fushë ne që jemi një popull i thjeshtë që presim për jush, ç'ish mbi dalluna që është një gënjeshtër, ç'ish mbi dalluna që është një propagandë dhe kallëzoni a kanë arrit me blen ai portal ose ne medium në Kosovë? Po vim edhe deri tek ajo, por ti se ke dy momente, domethënë ndikohet në masë madhe në psikologjinë e njerëzve të rëndom, qytetarëve të atij vendi, ku ndikohet në ndryshimin e mendimit për individ të caktuar dhe për institucione. Mm-hmm. Në aspektin e tretë, ndikohet në ushqimin apo përgatitjen e terrenit për trazira, krahun e djathtë, krahun e majtë, apo grupe terroriste të cilat vendosen në atë terren, të cilat kanë tendencë që të zhvillojnë asi aktiviteti. Ushqen thjesht me para dhe me logistikë. Mm-hmm. Pika 4 është me biznese të rrejshme, me investim të rrejshëm. Për shembull, mund të investohet në një fabrikë, e cila ndoshta për ne nuk vlen fare, por blet prej dorës së tretë, për shembull, parat janë nga Rusia, por mund ta blet të mos mazinet për të madhe nga një biznesmen holandez i cili mas 6 muajsh duket. Mm-hmm. Por aktivitetin e vet me të vërtetë rost e zhvillojnë në vellon e asaj fabrike ku i bin biznesmenët e vet, drejtorat e vet, faktikisht ata janë njerëz të cilët operojnë dhe i kanë detyrat konkrete. Okej. Okay. Pika A të vazhdoja jo? Po, dhe misioni për ju është, jo, kur thamë unë okej, okay, i thamë vetet e kuptova. Apo pika tjetër, ku mund të zhvillohet aksioni subverziv në përmjet të operativizve të tyre, të cilët janë të stërvitur, në mënyrë të posaqme, mund të zhvillohet ndoj aktivitet subverziv. Ta zëm shembul, mund të vritë ndoj personalitet, por nëse e ka vra, ta zëm shembul X-i, nuk e ka vrojë X-i, po tash faji qitet e tjetër kush. Aha. Dhe mbulon të gjitha gjurmët për të bërë sa më shumë kaos. Pak natësi e tjera tjera. Do të thotë kjo ishte sa më të sa pak më shpejt dhe më s'ka nevojë më gut në emisionin jo për shef e bojmë, se kjo un prap po ju falenderoj që ne ardhmë me jap këshilla për shikuesin se na s'di më vëlla çfarë. Një përshkrim i luftës hibride veç sa po të thonë lufta hibride. A kanë gjetë bashkëpunëtor në Kosovë faqezi shqiptar? Hajde, prof. Mas profës, mos. Fusha e agimit dhe fusha ime natyrisht se funksionojnë mbrenda një koncepti të ndërvarësisë, apo më thënë dhe ato që në mënyrë kronologjike dhe jashtëzakonisht me kompetencë profesionale për shujti agimi, unë do të ndërlidhesha edhe me disa detale tjera, natyrisht për mi përgjigj pyetjes suaj. Tani, sa ka ndikim në Kosovë, ne duhet me analizu se çfarë ndikimi kanë pas këto projeksione dhe këto aksione subverzive në pushtete shumë fish ma zhvilluar se sa Kosova. Okay. Dhe për me po këto, këtë përgjigje për me marë, lejo vetëm të jap 2-3 shembuj, shkojnë për trajektorin historike të zhvillimit të këtyre shërbime sekrete ruse dhe impaktin e tyre që kanë pas në këto aksione subverzive. Shiko, datën shumë më herët, pra, me nërë mas luftës 2 botërore me establimin e asaj që ne e njojmë me KGB, pra shërbime sekrete ruse, dhe të cilat në një farë njëre edhe në atë kohë gjatë luftës tof, duke po pamundsh me ballafaqimin ushtarak me perëndimin, në fakt e kanë zbulu ose kanë investu shumë në KGB për me e ndërtu këtë lloj opcioni, pra
për me plasu gënjeshtra, dezinformata në shoqëritë perëndimore, aty ku ka ndarje të qara të natyra politike, sociale, kulturore, lingvistike, pse jo geografike, do të thonë çara ekziston, vetëm duhet me hedh pak benzin për me deprimu, me deviju, me i bot pak naqë në ato shëshri. Kështu e spjegojnë Ladislav Bitman, dhe një Juri edhe një Stanislav Lavchenko që kanë qenë tre nga agentët kryesor të KGB-s që janë marrë me këto projekcione, pra me dezinformatat. Ata thonë që vetëm 15% kanë qenë aksione operative të KGB-s, kurse 85% kanë qenë dezinformata. Me miliarda kanë pas buxhetin, 15,000 kanë pas staf. Dhe çfarë kanë bërë? Për me kuptu shikusi më lehtë. Për shembull, në vitin 1983 kanë lansuar një gënjeshtër, për atë që po foli Agimi, në një gazetë inferiore atje diku në Indi që ka pas emrin Patriot, në cilën kanë thënë që SBA me laboratorët e saj e ka prodhuar virusin HIV për me imyt komunitetin virusin e SIDS. Komunitetin afrikan-amerikan, që sa sensitiv për pjesën e popullit amerik, dhe komunitetin gay, pra homoseksual. E ka lënë aty diku një 3 vite se kështu ka qenë taktika me pushu, sepse gjithmonë është lansuar rana në një vend të botës së tretë ku nuk kërkohet origjina burimi i informatës. So kur gati si në Kosovë që e hajm fill fake newsin, apo gim? Me keqardhje po them, po ketë drejt. Ketë drejt. Dhe pas 3 viteve kanë rilansu në Moskë në një gazetë moskovite që atër ka pas tiraj të madhë, po në zëmë 2-300.000, dhe ata kanë citu këtë gazetën në Indi. Si pas kësoj gazete, kjo pëndodhë. Shumë shpetë është zhvillu që me i nalë detaljet, mësë me lodhë shikusin, në gjarja dhe pas ta kjo është bëtu në Daily Telegraph në Londër, dhe në fund ka rritë të 36 në televizionet amerikane, Good Evening, Mirë Mbrëma, ne kemi produkto. E tash imaginës se se qytetarët amerikanë janë di në atë moment dhe qëfar sentimenti ka zhvillu negativ të tyre në raport me qeverinë amerikane, kur ata, se jo qdo qytetarë e kupton që nuk është e vërtet kja. Ja, pra kështu funksionon kjo zinxhiri i KGB-s, i cili është repete, pra është e njëjta, copy-paste edhe në ditët e sotshme. Pra, nuk është vetëm kjo rast, e mbona si ilustrim. Ata kanë për shumë situata si CIA në atë ko, po flas, ka bo organizimi për me vra John F. Kennedy, pastaj CIA po planifikon vrasjen e Papa John Paul II, etj. etj. Ku është qëllimi? Qëllimi edhe atëherë dhe sot është polarizimi këtyre shoqërive perëndimore me një fokus të veçantë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Krijimi një mosbesimi mes qytetarëve, krijimi mosbesimi në raport me agjencionet amerikane dhe institucionet amerikane dhe qeverinë amerikane, degradimi i imazhit të Shtetit Bashkuar të Amerikës nëpër botë dhe kamuflimi i problemeve të jashtëzakonshme që ka Rusia që nga atëherë e deri sot ekonomike, të sigurisë, shëndetësisë në brenda për brenda territorit rus. Kështu pra duke mundu me gjeneru ndo një lloj leve aty këtu që me bo përfitime geopolitike dhe përfitime strategike në raport me Shtetet Bashkuara dhe Perëndimin. Njëtin koncept funksionon edhe në Ballkan, respektivisht në Kosovë. Do më thonë, Ardian, edhe Gjim, do më thonë, Rusia ka problemet veta brenda dhe gjuhët e në botë për mi forcu pozitin e vetë, si rasti Argentines me luftën e Malvineve, Galtieri e këta, që ka sulmu Falkland? Sakt që ashtu funksionu. Do më thonë, jenë të funksionu dhe edhe në Kosovë. Nuk mund të quajmë funksionim funksional në aspektin operativ, se për shikusin dhe për ne. Po. Kosovë është kalaja e vetme që nuk është tërzu nga instrumenti i GRU-s, apo KGB-s, apo NKVD-s e dikushme. Dhe populli Kosovës është gardiani i vetëm i cili qëndrojnë në Balkan. Edhe është kundështari maj madhë i shërbimeve sekrete ruse dhe prezencës ruse në Balkan. Pse po e them këte? Nuk mund të gjithë bashkëpunëtor, qka ka të ofrej një Kosovari, një operativist rusë, një shpion rusë? Absolutisht kur gjo, përveç skeqës, përveç kaosit, përveç bindjes luftës, asë gjo tjetër. Ne e pom që ndikimin e ti në Macedoni, kur u zunë edhe u dëshmunë prezenca e shërbimit sekret sërb dhe rus, i cili ishte direkt i përzirë në ato trazira në parlamentin e Macedonisë, ku intensa ishte, po ta shëmvim edhe të i të Malizi, të shkojmë me kronologi prej të fundës. Po vishë përdu, ka pak me të ndëry me të bindë që më ka të avdoj veshjit fort. Po, falimderi shumë. Se për të mirën tonë. Unë ta shëmë fillim të kom skenu edhe nuk ka nevoj e di inteligencën tonë të hatashme edhe momentin e refleksit tonë është i habit shumë sa është i shpejt. A një që edhe një pytje, a për tu të ju që për folë një kështu? Gjim? A për tu të shpina i kuj i shërbimeve sekrete ruse? Fjallën frikë, besim të thëmë të drejten, shumë sinqeresht për të thëmë,
nuk e kam asë në fjallor. Mirë që i përmanë manë si fjallë. Unë se kam pas partner, se kam pas partner frike në kur. Ok, në falë një, vazhdo. Ku në parlamentin Macedon, u po edhe prezenca atyre, ku ishte intensa që të bëhej një haos i pa pom, që ajo që do, u deshte të ndote, të mos ndodhë dhe të vritet, edhe Zajeve, edhe Sela, të dy të bashku. Por ajo deshtoj. Në malin e zi, në tetorin e 2016, po e njëtisë, është organizu pikrisht nga shërbimi sekret rus. I tërë kjo operacion me paterisin e vetë Sërbin. Dhe uzun, 20 e sa persona uzun, në tentativën e vrasjes së Gjukanovicit atëherë, për të kriju kaos dhe për të vendosur prapë Rusia për shkak të intereseve të veta në ndikim në Balkan në përmjet të Sërbis. Çka ndodhi? Kjo Kosovë, aq e vogël, aq e brisht, duke falendëruar Kosovarve dhe shërbimit të segmentit të sigurisë të Kosovës, këto dy shtete u paralajmëruan dhe me informatat të plota. Nga Tompa? Nga shërbimet e segmentit të sigurisë të Kosovës. AKI-ja? AKI-ja, policia tja, po AKI-ja në rand të parë. Dhe reaguan në mënyrë adekuate. Dhe kaosi u ndal. Çka do të thotë kjo? Do të thotë që Kosova nuk është vetëm një shtet i vogël, i cili është inferior në Ballkan. Por kanë ndërtuar me të vërtet institucionet të cilat vlejnë dhe kanë vlerë dhe kanë me të vërtet një shtrirje për respekt. Nuk po themi ne që ta shohim filma. Ka mangësi sigurisht. Por për punën që e bojnë, për vendin ku gjendemi, ne besojmë shumë mirë, jemi shumë rahat, jemi dhe kuotojmë kogjo nalt në sytë e aliatëve ta. Për të avërtetuar këtë ose për të plotësuar këtë pytin që ma bërë ti, ma heret, a duhet frigohemi? Absolutisht jo. Për asni moment. Asni qytetari Kosovës nuk ka pse frigohet nga asni armik. Pse kim? Pse jemi të sigurt. Për kuj? Spari e kemi instrumentin e sigurisë të arkitekturën e kemi të ndërtuar. Kemi 5 zjarë fiksave fillojnë. Zjarë fiksat mund është mi përshëndet, i kemi në këfiz, ma vonë. Shumë. 2 zjarë fiksa i kemi në këfiz. E fa, duke ka ditë gjima që edhe po. Edhepse shumë nuk ja din rëndësin, shërbimet emergjente janë esenciale për një shtetë. Ku bojmë pjesë në mast madhe dhe zjarë fiksat. Se i kryin gjitha punë, si nana e mirë. I runë këtë mitë e mirë, kjo është shërbimi e zjarë fiksve. Do të thënë, arkitektura sigurisë është e përmbushur. Nga zjarë fikst, nga policia, nga ushtria dhe shërbimi sekret. Dhe mund të jemi bashkëkrenar që është kjo nivel. A ka vend për kritik pozitive dhe për përmirësime? Absolutisht jo, se ne e dim që jemi shteti varfër dhe duhet investim shumë më i madhe. Por, çka duhet spari të bëjmë, apo çka duhet disa politikanë të bëjmë, durët sa më lartë nga segmenti sigurisë, e posaçërisht nga policia, ushtria dhe AKI-ja. Politika tenton më përzi në AKI-ja. Tenton dhe pengon shumë. Nare bëtë folit. Gjim, qërë, a di shka emisionja jemi unë e foli shka du. Natyrisht. Politik e hamomit më su përzihi kur në AKI. A di pse? Sa të në kristali, kristali i kiveni, edhe AKI, shka i bjen gjim, agencioni kosovar për inteligencë. Politika dhe inteligencë a lërgë. Më si përzihi, leni djemë të dhe qika tona në të punojnë se që ata për nëmbrojnë. Apo ajo? Po, dy profesorin, dy profesionistë pëthojnë. Politik, ik. Janë me në vërtet gardioni fundit i shtetit Republikës Kosovës. A kemi djemë të dhe qika të mirë ato gjimë? Absolutisht. Me siguri matë madhe, mund t'ju themë, që mund t'fleni rahat. Ata që punojnë atë punë, ato vajza, ato djemë, ato gra, ato bura që punojnë atë punë, e punojnë me vetë mohim skajshëm, vetëm për një qëllim. A i dinë cili është? Cili është gjimë? Pse e dojnë Kosovën. E dojnë Kosovën se e dim, edhe duhet gjithë një të dim, se pa ata djemë, ose pa këtë Kosovë, nëse nuk kujdesimi për Kosovë, ne nuk do t'jemi, ne nuk egzistojmë. Kristali kemi? Po, po. Politiku, morën nga shpo, ata bënë këshme përzinë se s'marrin vërzhdoj, ma shtojnë të atonë, kur dojnë?
Mund përzihen deri dikun, por besoni që brenda këtyre instrumenteve ekziston edhe një disa filtra tjerë që këta politikan, sado që tinglon që kanë ndikim, e din saksisht kufinin ku do të ndalen. Që shikur të ndaruar, një pyetje tash, t'jeshim pa kërë, Gim, a me zdigjohet dhe Ardian, sa dje me qi ka punojnë në AKI? 1.500.000. 1.500.000? 1.500.000. 1.500.000. Po, va. 1.500.000, sakt. Okej. Sepse prekët sistemi, kur prekësh në institucione, sigur kjo që po diskutojmë, dhe kur prekët sistemi, cenohet madje edhe bashkëpunimi me partnerët tonë strategjik, të cilët kanë qenë investitorët më të mëdhenj të arkitekturës së sigurisë, jo vetëm në Kosovë, po edhe në Ballkan. Po më lejo vetëm ndërlidhe me disa teza që i ngriti Agimi. Tani, qytetari thjesht do të kuptoj dy gjëra, sfigua nga dy dimenzionet të ndryshme. E por atu ku fillova në fillim, nëse më lejon vetëm edhe pak një sekond që me pas një kristalizim më të qartë, edhe konceptual, po kështu edhe vizual se si funksionojnë këto shërbimet ruse. Jo në rastin e Kosovës, po kështu në përgjithësi, po kjo nuk e përjashton mundësinë që të kenë ndikim edhe në Kosovë në të ardhmen e afërt. Pra, jo vetëm që gjejnë shoqiku ka ndarje e të hedhin benzinën edhe të lansojnë gënjeshtra të sa ti përsëritin me vitet tona, sepse diku një gënjeshtër që përsëritet me vitet tona nëpër mediume, sikur aty gurit që i bie me që kanë, ja bën një vrim dhe fillon me undru percepcioni për realitetin të disa qytetarë, jo të gjithë. Po ky është qëllimi final pra i këtyre shërbime. Dezinformimi konstant, e bën vendin. Në mënyrë konsistente dhe sistematike. Në shembull të vogël Ardian me na dhon Knoçna. O shumë shembuj, po që për shembull disa, sepse ndërlidhet edhe me aktualitetin ku po jetojmë sot. Për shembull, tani ju keni vrejt në EU Observer dje, i shikova diku nja 15 tituj fake news të Sputniku dhe agjensionet ti të lajme të Russia Today, të cilat kishin të bëne me koronavirusin. E një të astore si me virusin e sidës para sa vitet që përmenda, që Amerikanët kanë prodhu që është armë biologike, i njëti sistem, a disa shares këshin ato, ka 11.000, ka 10.000, ka 5.000 shares, ka 3.000 shares, ato kryetitui. Dhe nuk është kjo vetëm e hera parë që ka bërë Rusia, sepse e tha Agimi, këto kanë bërë edhe me herët. Ju kujtojt, masi më pyte për shambujt, virusi H1N1. Po. Dhe gjithën atje një idiot, si i thojnë këta, i cili me kompetenc, prapë në thojza, e konfirmën që po është prodhu në laboratorët amerikane. Ishte një borderik me mbjemen, po më kujtojt, një patolog, kështu një ekspert i patologjisë bimore, cili tha se po, kjo është bo, mi mbyt pak njerëzimin dhe me kontrolu numrën e populatës. A disa shpet një rapid e shpërndon këto lajme, këto fake news. Në atë kom kujtojt një Chris Brown, një artist hip-hop, e futi këtë lajmë në Twitterin e vetë, ku kishte 13 milion followers. Dhe po, për bënë Amerika për me kontrolu numërën e populatës në botë. Dhe shifën i qëfar... E tash, Gim dhe Ardian. Po, a që kë Chris Brown, a ka bo me porosi, a prej budalikis, a veç hajtë bëjtë shka? Nëse me lehen vishtë ta përfundin, mund të jenë të dyjat. Po, të më thonë, mbra pasaj, po shijet se kush është. Por janë këto koncepcionet, këto shërbimet rusë për cilat funksionojnë në këto mënyrë si spiguam deri me tani me Agimin. E kam bëtë njëtën me ebolën në 2014-ën, sepse kitë kjo strategji ka ndryshumet madhe me ardhin e Gerasimov në krye të ushtrisë në 2012-ën, që është një dost i ngushtë i Putinit. Ai thjesht e ka thënë që nuk e vlen ushtarakisht se s'kemi shanca me Amerikën. Ne po bëjmë fjalë për Shtetet Bashkuara të Amerikës sipas Institutit të Stockholmit, që i ka dikon vitin e kaluar 900 miliard euro buxhet për ushtrinë, kurse 7 ushtrit më të mëdha të botës së bashku i kanë 750 miliard euro buxhet. Dhe meqense kemi këtë statistik, hajde tash ne të synojmë përmes kësaj koncepti që unë e Agimi po shpjegojmë tani me tani. Ka qenë pas doktrina Gerasimov pra. Pastaj ka qenë me qenë se mbyte për shembuj rasti në Houston në Texas në 2016, kur i ftojnë këta nga dy faqet e Facebookut popullatë muslimane në Houston, e janë ta mbrojnë xhamin nga djathistët ekstremistë në Houston, Texas, në njëjtën ftesë bëjnë për djathistët ekstremistë të Houston, Texasit, e janë ta shpëtojnë Texasin nga islamizimi. Të dy palët nuk e dinë që në njëjtën kohë kanë më taku dhe aty eskalon situata, shkelin me makina atyra atyra. Është rasti Pizzagate Conspiracy, pra intervenimi direkt në zgjedhjet amerikane në vitin 2016, kur i përgjojnë John Podestës, shefit fushatës elektorale të Partisë Demokratike, atje e-mailat, ja keq përdorin, pra këta hakerët rusë të cilët nga Moskva, nga Shënt Petersburgu, paguhen nga Rusia, paguhen nga oligarkë rusë që me hy, me i haku,
emailat me trolls, me fake accounts dhe me sulmu në Amerikë. Dhe thonë që zyrtarët e Partisë Demokratike po abuzojnë seksualisht me fëmijët në pizzerinë Comet në Washington DC, pizzeri e cila s'kishte fare podrum. Pse dola këtu? Faleminderit që më pyetën me shembull. Sepse është e njëjta sikur me koronavirusin që ju po e përsëritni shpesh. Po kujdes. Ne tash për Kosovën po flas. Po panik jo. Sepse shifeni, kemë të bëjmë me shërbime të cilat nuk janë profesionale. Pra, po abuzojnë seksualisht me fëmijët në një pizzeri në podrum, e cila s'kishte podrum. Por ama deri sa u vërtetu kjo nga zyrtarët e State Departmentit, nga shërbimet e caktuara, atje është kriju panika. Atje në qytetar amerikan gjatës kështu ekstrem, ka ardhur me pushkë dhe ka hyrë në atë pizzeri në shaj proteste dhe ka gjujt. Fatmirësisht nuk është vrarë kush. Pra, këtë paralel duhet nxjerrë në situata ku gjendemi ne, sot. Po, jemi në duar të sigurta, të institucionet tona të sigurisë, 100% sigurta, në bashkëpunim me partnerët tonë strategjik, 100%, por që duhet jemi kujdesshëm, E para, të kuptojmë kështu, si po e spjegojmë ne se si funksionojnë këto shërbime. Okay. Pra, nuk është të niveli lartë i profesionalizmit, po është ashpërsia atyre e madhe, që me pak investim hynë brenda, dhe pastaj ti bosh pjesë e lojës, dhe ti nuk e din që jemi në luftë. Po. Pra, jemi në luftë dhe nuk e din që jemi në luftë. Okay. Do më thonë, situata nga shërbimet armike tona në Kosovë është kujdes po, po jo panik. Jo, absolutisht. Kujdes po. Jo panik. Edhe gjim, ko pas kom, lejoni t'ju bëj pyetje të thjeshta, e di që është jashtë profesionalizmit tuaj, mu përgjigjim kësi pyetje, po pse me na mundu trunin, mi kuptu ma për toke. Pyetje banale, mes pa merë një inatin. Mi thonë Rusis, që peta falim, pazojmë Kosovën. A merë? Absolutisht, asë një sekund nuk e mendon, nuk e dëshiron. Pse? Pse e dëshiron kaosin, nuk e dëshiron Kosovën, po e dëshiron kaosin në Kosovë, në Serbi dhe në Balkan. Do më thonë, ju duhen vene ku mujnë me kryu problem. Absolutisht. Se kanë qëlimin, mi poshtu, po vishmi mbas një vanë, që që popullimi dashën nga një ekspertet edhe në një veshin mirë. Jo, ku mundet me kryu problem? Ku? Po ku problemi kryuat vetë. Mund të ketë ndonjë trazir politike, mund të ketë për shembull kujdione protesta, demonstrata të dhunshme këtu në Shqipëri, edhe ajo menjëherë i çet benzinë flakës dhe kështu do të e shfryzon këtë kaos politik me zero investim. Për me vazhdu kaosin politik, sepse kaosi politik i konvenon Rusisë. Unë të thash, Rusia intervenimin e vetë në Ballkan a disë është përmes së optik. Ajo frigohet që po qësë edhe Serbia me një marveshje potenciale me Kosovën shkon në Unionin Europian, Kosova shkon drejt ulësës në OKB, përfundoj këtë ndikimi e saj, sepse është arakisht nuk mundet, a omtan se është ka përfundu kjo pun, dhe pastaj zgjerime dhe ndikimi mund të shkoj të Lindja, dhe të shkoj të Moldavia, të Ukraina dhe të Gjorgjia. Aty e ka problemin. Prandaj, sa më shumë kaos, sa më shumë kësë gjendje status quo që jemi ne, pa marrëveshje me Serbinë, ku nuk ka konflikt, po me qenë se s'ka konflikt, nuk do thotë domosdoshmërisht që ka paqe, ajo e shfrytëzon për me bë gjendjen kaotike, për kalkulimet veta, me gjeneru një le, me gjeneru një le për përfitime gjeopolitike në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës, tërkohën. Kjo është pra qëllimi, që pastaj mund ta kalkuloj për interesa tjera strategjike në ndonjë pjesë tjetër të botës. Për këtë qëllim, ajo e keqpërdor brutalisht Serbinë, nuk i mbron interesat serbe, në asnjë mënyrë. Po. Gjim, a ka CIA në Kosovë? CIA, MI6, MI6, Mossad? Ka. A i kemi miq? Miq i kemi të gjithë. Miq. A keni një ndoherë që jënë dekonspiru veprimtaria tyre si që dekonspiruan rust? Jo. Pas njëherë. Në më thonë janë rustion, të forë. Rustion absolutisht jo profesional. Kanë rrë shumë largë nga profesionit tyre. Dekonspiruan shumë shpejt. Pse? Dekonspiruan, pse nuk janë profesional, nuk e kanë nivelin profesional. Jënë jashtë kohorë. Nuk ekzistojnë ma në kohën e sodit, po punojnë me metodën e viteve 70-80. Dhe ajo metodë marë nuk pije ujë në shërbimet sot. Ta zëmë shembëll. Jo më larkë se sot, në gjitha portalet edhe në gjitha gazetat e malit zi, kini një emën Igor Jegorov. Është një kolonel. Sot është e mërkur, ki imbesht ju kalëzën njerëzë që përgjerojmë me zdo këtë që i pa informun. E mërkur, kur për thotë, sot, po gjim? Është në gjitha gazetat dhe portalet e malit zi, emni i ti, Igor Jegorov, është kolonel i FSB-s, i shërbimit sekret, ish spesnaz, i cili ka operu në gjithë Balkanin, në Serbi dhe në Malit Zi. Dhe qëditrisht, shërbimet e Malit Zi ju ka kalu, nuk e kanë kontrolu se si duhet, por, në fakt, a e ka përdor shumë mirë operativën dhe maskimin, dhe ka përdor disa pasaporta, maskimit ndryshme, tjera, dhe nuk e kanë identifikuar. Në fakt, Igor Jegorov është truni i operacionit i tentimit vrasjes së Gjukanovicit. Jeni i sigurt, këta që pëthulli? Absolutisht. Kupi din?
Më ka tregu Njoni. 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 Ajo është i sigurt, a? Po e Latina e kishte tregu Njoni. Ardian, kush është ai i tretë Njoni para të katërtit? U dhe tregua ti të parët. Okej. Shqiptari keni dy, sikur të ndëruar. Prit pak të më poshat runi, prit kujtoj në esan më atë bukë. Pa, sa ose, bukë që aja qika, prit më erë se më të bëda kallë trunin. Po du më ta përkujtua qikën. Okej. Okay. Që, deri sa të poshan pak truni, do të thëtë në kontekstin ton tash politik aktual ku jemi, si mund të ketë përsham ndikime apo intervenime tek tuk të Rusisë të befasishme që një nuk mund të dim që po vinë nga Rusia. Hajde. E përmena këtë kaosin politik që këtu në Balkan gjithmonë është i mund shumë, do të thotë që një kaos politik i konvenon në Rusisë, sepse ajo i gjenë pra këto vendet ku janë fragile, ku nuk ka demokraci të etablume si duhet, ku ka ndarjet mëja politike, mos arani një përshumë që përjetu në qëshri ku ndarjet mëja politike janë jashtëzakonisht të serioze. Kto i shfrytëzon? Po i shfrytëzon këto, po ka ndarje të tjera për të aspekte religjioze, e tjera, tjera, por këto politike, kur më të polarizuar s'kemi qenë, e tjera, tjera. Këto që po thëtë, po shumë e rëndësi. Dhe tani, më lejo të themë për shumëll të rëndis, se dikush më në thëtë, po jo përse, a më tonë, ne kemi ko për marveshën me Sërbinë e tjera. Vizion, nuk bim posh këto argumente, për shkak të tensionit që kemi pikërisht të këti ndikimi të rusë në Balkan, respektivisht në Kosovë, për me Sërbisë, për shkak që po më mi pengi marveshës. Ne nuk do t'jemi naiv, se dëgjoj kështu opinionist e kudi, që thonjë se do të presim këtë administratë dhe vije një tjetër dhe pastaj bëjmë një deal më të mirë, një marveshë më të mirë me Sërbinë. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë binar strategjik në Balkan që nga viti 1992. Brenda këtyre binarëve strategjik udhtojnë politikat e jashtme amerikane. Si erdhen demokratët, si erdhen republikanët. Ato nuk guxojnë me lutje. Ato nuk kanë dalë jashtë këtyre binarëve. Edhe brenda këtyre binarëve, cili objektiv ka qenë? Ka qenë ndalimi i Rusisë me pas çasjen e ujrat të nxehta, pra në Mesdhej. Kjo është arrit. Tani objektiva e dytë, e ka rënë kësaj administrate më merr të Trumpit, është me hjek komplet Rusinë përmes një marveshje Kosovë-Sërbi, që mësë me pas potencialisht që si ndikime që shkaktojnë kaos politik, e cilat nuk janë në rezonancë me interesat strategjik Amerikan në Balkan, po natyrisht që nuk nashkojnë interesat dhe neve si Kosovë. Dhe si po ndikon Rusia, sepse nuk është që tash, unë thash, nuk është që kemi aksione operative, ata janë të ashpër dhe jo profesional. Krasçenko, për shembull, është në zonë atje në petkun e diplomatit të inimikut, tu i bë barikada në veri, e kanë zonë institucionet tona. Po. Një agjente ruse është në zonë duke vjedhur me një minimarket në Kosovë. Po nuk jemi të fol për këto, sepse jemi në duart të sigurta, a tham edhe më herët. Vetoja e Rusisë në OKB derivon shumë probleme. Për shembull, imagjinoj sa energjinë kemi harxhuar ne me antasun UNICEF, Interpol e tjera. Pastaj kjo është në falë Ardena dhe kjo është gjim në kuadër të kjo është lufta e shërbimeve hibride. Po çu kjo është lufta e shërbimeve sekrete të dekoncentruar. Shërbime sekrete e ndërtojnë platformën terrenin për ndërsa politikani apo diplomati e vendos. Nëse më lejo të shëndes të kuadër. Po tutem tutem. Tani, se ti rendes disa. E kemi për shembull investimin për gjykatën speciale. Vet një deputet joni, Konjuvca, e ka thonë që Kostashev, domethënë një Konstantin Kostashev, ka qenë iniciatori dhe nisma e akord nga Rusia respektivisht për këti deputeti rëst për me bëtë gjykatën speciale. Edhe është e vërtet. Edhe është e vërtet. A unë dojnë. Tre, rritja tensionin ndër etnike për mes Krasçenkos me barikada në veri. Tani imaginoni Rusia po kërkon hetim ndërkombëtar, jo që për me vërtetu ndër një shkele ligjore që është bërë me Krasçenkon, me majtë situatën në teren tensionu me mes etnive. Tjetra, Rusia ka formu bre organizata që quen Solidarity for Kosovo, që egzistojnë në Gjermani, në Qeki, në Itali, të cilat janë të ndëlidhërë me ekstremet djahtest atje, dhe cilat propagojnë se si muslimanit e Kosovës, pa përmen etnin shqiptare, po i dhënojnë kishat ortodoksë sërbe. Dhe Solidarity for Kosovo, Solidariteti për Kosovën, këto dhe organizata, ati që kanë, janë në thelb anti-amerikane, janë organizatat të cilat bukvalisht 24 orë organizojnë aktivitete kundra Amerikës dhe imaginoni këto organizata, kanë edhe motra organizata që quen Solidarity for Syria, pra e përkojnë edhe Asadin. Do të keni parasysh, përveç kësaj, Rusia investën të në kohën një konsistente sistematike se si më starijet marveshja Kosovë-Sërbi. Pra, mësaritja e marveshës... I konvenon, zhakitja marveshës dhejnë pa funësi. Dhe në disë farëgën. E ullë pazarin e Rusis, po e thëmë kështu pak ma thjesht që të në kuptojnë qytetarët në Balkan, e ullë, e minimizën, e defaktorizën diplomatikisht Rusinë, sepse në momentin kër arrijet kjo marveshë, Kosovë-Sërbi, Sërbia ecën në Bruxelles,
ne na trasohet rruga pak a shumë në mënyrë më normale se Satani dhe bukualisht jemi në hartat e sigurisë së Senatës. Mm-hmm. Prandaj është urgjencë kjo marrëveshje dhe bie poshtë argumenti që kjo administratë po dëmën apo këtë marrëveshje, atë marrëveshje më na ndaj mos më na ndaj. Jo, jo, objektiva strategjike amerikan janë konsistent pavarësisht se kush ka ardhur në administratë. Nëse më lejon vetë ta plotësoj me sekond, tash kujtojeni kërcënimin e Bushit natë të dytën. Vija të kuqe. Po, Bush i madhë. I madhë. Po. Ka qenë republikan. Po. Pastaj kemi demokratët Clintoni, Madam Albright. Po. Pastaj kemi prap Obama me cilën është bë në qeverisën e cilës është bë vendimi i gjykatës së drejtësisë ndërkombëtare për Kosovën. Gjenë dyja që fituan. Po, pastaj kemi Bushin i cili e pranoi fjalimin e Tiranës, i cili i paraprirë njohjes së Kosovës, lobimi për pavarësimin e Kosovës është bën nga amerikanët. Për neve, të shpallë sa dush mirë unilaterale, se kishim arritur kur gjithso njohje. Po jo vetëm këtu. Dejtoni është i Amerikanëve, Mali zinë në NATO është i Amerikanëve, Marvesha, Maqedoni-Greqi është i Amerikanëve, Shqipria në NATO është i Amerikanëve. Mm-hmm. A më ne nuk e kemi luksin dhe komoditetin të qëndrojmë vertikalisht në raport në Amerikanët dhe të themi që ne jemi kështu me një supremaci intelektuale, ju keni nevoj për neve, ju na për juve. Sepse ne po flasim për një Kosovë që ka GDP-t krahasueshme me Osetin Jugore. Osetia Jugore, Gjorgja, ata ka... Qa të dikon, se dhe që ja fuftë... Osetia, Qeqenia... Pra kjo është qështja, dhe përderi sa ti redit gjithë to, do të thotë Rusia e mban çat objektivin kryesor. Pra gjeneroj që të levën përderi sa kaos, përderi sa ka mos marrveshje mes popujve, brenda popujve, brenda shoqërive sin Kosovë, sin Shqipëri, sin Serbi, që aja të përfitoj gjeopolitikisht edhe në kalkulimet e saj në ndonjë pjesë tjetër të globit. Na si popull gjim jemi mirënjohës o burr. Si popull jemi mirënjohës, kanë dy arsye, së paku për Amerikën. Mas pari mirënjohja që na ka shtu shpirtin. Po. Edhe e dyta është shqyrë që është shoki jo në majnë ngusht, shumë i fuqishëm. Unë që shto? Unë e këndru pak. Shumë, falë, shumë shkurt. Ishtë tira më përla. Jo, po më nëjë. Jo, kur së përlami. Jo, më e di që jeni profi. Funksionojmë si një monitor, si një kompjuter. Po, SBA-ja e ka segmentin të rëndësishëm të sentimentit të populli. Dhe ky popull natyrisht se pajtohet me juve. A din Amerika që na duhem për një ma populli? Mirë po, a din gjim Amerika? E din ata sakt. A din. Ata e kanë investu shumë këtë popull, sepse ky popull për ato projekte që i tregova në juve, ka investu shumë. I kanë ndihmu për më pavarësu më alizi vota shqiptarve. Po. Për Kosovë më pavarësu e më shliru më slasim. A ota që nga prezidenti Rugova, UÇK-ja e tutje. Më slasim për Shqipëri, sepse kanë ndihmu vetë vetën ata me UNATO. Shqiptarët e janë determinus për pandeshët dhe paqet së ohërit, me hinë në paqet tjera. Prandaj ata e dinë se me kënë këmpun. Mirë po, për një sekund të rikthejmë të ajo që thash më herët. Përsëritja disa, hajde së pëjquj gënjeshtra, disa frazat, kota që ja, ne pas kem një lloj komploti nga amerikanët po na bojnë për më na ndaje, për na prish qeverinë, që mos politizohemi tash në emisionin, okay. Në emisionin tonë, fillon të ndonjë individ i caktuar, ndonjë masë vogël e caktuar me ndru percepcionin për realitetin. Që koka Kremlini këtu problemi, po koka Amerika. Ktu konsiston ato kritikat e mia që po më shëtin në studio të tjera, po. Për cilat nuk do të ketë keq kuptim se tash un po i takoj në parti tjetër, jo asnjënës. I refuzoj parti, edhe betu. Jo, i refuzoj edhe i neveris mënyrën se si kanë keq qeverisë, mënyrë banditeske me korrupsion ato të mëshmet e neveris edhe këtë diskurs të kryeministit aktual në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës. SBA-ja është fuqi providenciale për Kosovën, për shqiptar pik. Kremlini është problemi. Është problemi. Kremlini është problemi. Vesh një shembull konkret te Rusia që po thu që po thoni që të dy që lyp konflikt gjithmonë. Sido mercenar që janë, që lypin luftë ose sido gazetar shpirt këçi, që lypin veç lajme të këqija. A që kjo Rusia? Po, ç'të po. Fotografia sa është. Do më bë telashe, veç telashe. Veç telashe. I fik ti çësh ti fjalë popullore? I flish ti flish. Po. Sigurisht. Gjim vazhdoni vet. Për tjerë është të këshim... A janë gjallë, sa po? A është okej? Okay? Profesionist janë ka folin. Profesionist, shqiptar, pa frikë dhe shumë të thirur. Ku për dëni me hitash? Do ndërlidhësha pak në disa momente në këtë qëka e vërtetoj edhe profa. Metodologia tyre nuk është ajo direkte si që paramendojmë ne. Mm-hmm. Por, ta zëmë shembul. Jo shembul, po konkretisht. I hapin portale edhe në gjuhën shqipe. Edhe plasojnë gënjeshtra. Po, çfarë gënjeshtra? Një nga ato gënjeshtra posa e tha profesori e cila është prezent, që Amerika or me na bosher e ka dërguar një njëri, kene pas ka dërguar Grenellin, i cili është shef i gjitha shërbimeve sekrete të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. 15 agjencione më të forta është shef. Para mendojeni. E ai njeri vjen
pa pi kompleksi edhe ullit me gjithë neve edhe bisedon me gjithë neve, ndërsa një minut i ti është shumë i vlefshëm, nuk bisedon me askën në botë. Pse pas ka ardha i me naboshër neve, realitet është diçka tjetër, por plasimi gënjeshtë është diçka tjetër. Dua të të ceki një element tjetër se si vepron shërbimi sekret rus. Elementin më të fort, apo shpatën, apo heshtën e saj, e ka kishën ortodokse ruse. Përmes kishës? Përmes kishës. Qështë funksionon gjim? Kishë ortodokse ruse gjithmonë ka pas tendencë që të mbizotnoj në botën ortodokse, dhe tjetë ajo që e mbizotron. Ju e dini që është lufta konstante me Greqi në Konstantinopoj, apo në Stambolin, po, sëtëm për mbizotrimin e kishës ortodokse. Por, që nga fillimi i vetë i gjenezës së shtetit rusë, kisha ruse, apo kisha ortodokse ruse, lunë rolin kyç në shtetë ndërtim dhe politikat e saj edhe të mërënshme, por sidomos në ato të jashtë. Mm-hmm. Njënda nga të thënat e kishës ortodokse ruse është në gjdo shtëpi ortodokse nga një shpion. Paramendojni. Mm-hmm. Kisha ortodokse ruse gjithmonë e ka pasë ndikimin më të madhin në Balkan. Patujse në Balkan. Më heret e ka pas në Bulgari, por tash e ka në Serbi. Mm-hmm. Se Bulgaria është në, me përcaktim në një instrument tjetër, është në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Por, Serbia e ka mbetur si mjet i punës apo mjet i keqpërdorimit në favor të saj. Mm-hmm. Sa her i duhet e keqpërdor. Në sentiment, por të deshte Serbin, Rusia me të vërtet, nuk doja e lejë të Bulgarisë që ta mërnishin. Më herë, pa. Nuk e kishte lejuar, nëse është me të vërtet mike. Nëse është me të vërtet mike, e kishte lënë dhe e kishte ndihmuar që të bëj marrëveshje sa më shpejt në Kosovën dhe të lirohet nga ai ankth. Edhe të shkojnë në Evropë. Dhe të shkojnë në Evropë, ose të integrohet në NATO dhe të përparoj popullin serb. Po jo, ajo don kaos, ajo don varfëni, ajo don bizotrimin e vet mbi atë popull dhe mbi atë vend. Ta zëm shembull, metoda të tjera janë shumë të tej dukshme dhe të predikuara, apo të para shumë. Për shembull, disa orë para mbledhjes së Këshillit të Sigurisë të Kombeve Bashkuame, mm-hmm. në kishën e Deçanit del një e shkruar ISIS, para mendoni. Mm-hmm. Në mëngjes, ambasadori rus, sigurisht që nuk e lëshon atë shansë dhe e politizon atë problem, që në Kosovë sulmohen kishat ortodokse sërbe, në to shkruar, në to bëhet presion, në fakt, është shkruar me një sprej, me një euro, mm-hmm. e cilin doj i mirë ka mund të përfitojnë ndonjë gjë, apo ata vetë e kanë proceduar atë operacion. Apo, operacionit tjetër, për shumë në kishën ortodokse në Graçanicë, agentët e shërbimit sekret nga Moska vinë dhe organizojnë protest kundër qeverisë Malazeze me moto të mbrojmë kishën sërbe nga ndikimi i huaj. Pa e prej kërkosh ato? Absolutisht, keni ndihmë dikush i ka ngucur, i ka trazur, ka thonë mos puno ose mos u falë. Jo, jim, diplomatet përëndimor, a i kuptojnë këto lojna? Por, absolutisht po. Në kohën e fundit dhe ma shumë, por më parë jo, këthejmë dhejtë ajo tjemë. Okay. Por, që ka ndohë me ata 4 agent? Ata 4 agent, duj falje ndëru, tash pra po këthejmë në segmentin tonë sigurisë. Jonë identifiku, jonë për cjellë, deri të kufinin, kufin ndalohën, Burgosën, intervistohën dhe pastaj përzinën. Mm-hmm. Asë është sukses kë? Shumë. Pastaj, kisha ruse gjithmonë e ka pas një kompleks në vete. Edhe ushtrin, edhe shërbimin sekret. Mm-hmm. Por, kove të fundit, ushtria më duket unë, mendoj, por edhe veprimin në teren të regon që prezident, ish prezidenti Medvedev o bashkëpunëtori i ngushtë i Putinit, po, është një qarjen mes tyre dyve, e ka marrë në kontrolë ushtrinë, ndërsa KGB-ja i ka mbetur kishës dhe Putinit. Mm-hmm. Do të thonë, është një qarje e vogël ku mund të kalkulohet edhe deri te qarjet më të mëdha. Por, ta dim që ushtria është shumë më e ashpër se KGB-ja, se e vepron me forcë. Po. Me forcë vepron. Ku është elementi tjetër? Ta zëmë shemëll gjithmonë, edhe në histori, por edhe në histori ne që mbajmë mend, kisha ortodokse, edhe ruse, edhe sërbe kanë qenë gjithmonë pro luftës. Kanë lupt luftë. Gjithmonë, kur asnjëherë nuk e kom po, apo nuk e keni po, apo nuk është të shkruar në anale historike, apo marrëveshje diplomatike që kanë kontribu.
Ta zëmë shëvëllë gjithmonë ka qenë kundër edhe Dejtonit, ka qenë kundër marveshës e Rambujes, ka qenë kundër pavarësisë Kosovës e tjerë dhe. Patrioku Amfilohi është kryesori i cili organizon protesta kundër qeverisë Malit Zi. Amfilohi është i fotografuar me gjithë kriminalët e mundën kasapat e Ballkanit. Tu i fillu nga Arkani, Mladiq, Milošević e tjerë. Do të thonë ka qenë ushqim shpirtëror, por edhe vendimmarrës në momentet e duhura. Asnjë ushtar, ta zëm shembull, nuk nis luftë paramilitare të tjera, nuk është nis luftë pa e frymzuar me drogë të ortodoksizmit dhe pa e frymzuar në teren. Prof, e përmendë buxhetin ushtarak amerikan. Po. Tashi thjesht. Ushtarakisht a është më e fortë Amerika se Rusia? Jo vetë si buxhet, me teknologji, gjenerata 5-6 aeroplanëve për shembull. Absolutisht, kjo edhe nuk diskutohet. Meqenëse kjo është sferë më shumë e agimit, por kjo nuk është e pakrahasimisht Amerika është larg. Do thotë, plasë në aspektin ekonomik edhe të GDP-s. Okej, shumë. Morali ushtarak. Më brengosën, po. A kanë më të lartë ushtarët amerikanë? Absolutisht, absolutisht çdo aspekt, do nuk krahasohet. Do thonë, shikoni, Rusia ka probleme. A di pse edhe për korona jep tash dezinformata nga njështa, sepse ka probleme të mëdha me koronavirus që tek kena me ndëgjuna në për media ndërkombëtare. Zakonisht ata s'kan kallzu kur. Kur. Si për HIV. Ka probleme. Si për HIV vetëm Rusis ka pas HIV. Ka probleme, ka 15 orë presin ambulancat në për spitalet ruse për me fut një pacient me korona. 15 orë du me prit me temperatur 39.7 a jashtë. Ka probleme të mëdha me tuberkuloz, ka probleme të mëdha me aspekti shëndësis, tash se hyra me varfri, ekonomi e tjera. Pra, këto ofanziva që ka i bojnë, përmes Prigozhinit. Prigozhini është një dost, po them kështu pak më shkurt i një oligark i madh i Putinit, i cili financon gjithë këta IT, gjithë këta hakerat në Internet Research Center që është establu për Putinit 2005-ën, për cilës i sulmojnë ati Amerikën që e spigohen me herët, dhe pas të edhe Evropën. Mësë të keqë kuptomi, këta kanë lansu dhe edhe gënjeshtë atjera, si për shumëll mbretëresha Elizabeth po thotë që ka me fillu lufta të tretë botnore. Kanë lansu gënjeshtë asë Suedia, hopa, e aprovoj aplikimin e flamurit islam në Suedia. A kuptën, nuk janë vetëm që në Shëba, këta i dërgojnë këto gënjeshtë. Prej dhe dhe Po, ta e që jo tha agimi jarë zonë është të nësëshme, kjo ndikimi tyre tash një dimenzion tjetër për mes kishës ortodokse. Shifëni të amfiloj, kërë përmendi të Mali Zi. Kjo që ka bërë në Mali Zi, atë aksioni që e bënd për Gjukanovicin edhe për me shkaktu kaosin. Aja një fanë mire në analizën ti me politike edhe nga to që kam lezu, është mesaj për Vucicin, që po që se tentove me bënë një marveshje me Kosovën, kjo të prejtë, Në Konstantinopoj, do thotë këta e ka mbojnë një ofanziv jarëzorë, është modhe, historikisht. Tani, imaginoni, këta tentojnë shumë me ndiku kishën ortodoksë në Bulgari, kjo pjesa ofër neve, ka ndërtu kisha në Bruxelles, ka ndërtu kisha ortodoksë në për gjithandeni për Maqedoni, dhe ndikimi tyre për mes kishës ortodoksë sërbe, pra, edhe këto në Kosovë është jashtëzakonshëm. Ja po japë një shembull. Para 2 apo 3 viteve, në një radio të Svetagora quhet e patriarkonës së PE-s, dëgjova se si ata ishin mbledh, por mbledh patriarku sërb me gjithë ata stafin e vet dhe kishin bë kanonizimin e dy viktimave sërbe të vrarë nga Arnautët në perandrinë otomane në PE. Njëri ishte Gregori Peçanski, këta sërbisht i thënë Gregori Pejani, dhe tjetra ishte një farë famë në sërbe Bosilka. E para dhunuar dhe e vrarë ngrehur zhak nga muslimanët Arnaut, dhe e dyta nga Gregori Pejani. I kanonizojnë dhe i dërgojnë në Moskë, dhe tash Moskva është përndarë në për kalendrarin e vetë ortodoks, gjithandej botës, dhe ka mundësi që në kisha tonë ortodoksë shqiptare, pastaj të festohet, kjo të markohet si një datë, ose dhe gjerën e Australi në kishët Macedone, edhe kjo është intensa, dhe janë ndikimet të sëtë ne asë që mund t'i marim me mendë, më dhe të i kalen tash teritorin geografikë të Kosovës, po del në përbot, edhe ka dimenzion e njëtë, sigur aje solidarity for Kosova, atë organizatën që e përmenda, që funksionën për Çeki, në për Itali, në për Gjermani. Po janë ndikimet të jashtëzakonshme, andaj është këtë presion i madhë që duhet njëre për gjithmonë, sa më shpejt arrijet kjo marveshja që të fillojnë të bënë kaca, të ndërprejnë këto lojnë ndikime dhe ne të funksionojnë si një shtetë normalit. Mund përfitoj Serbia nga një marveshje me Kosovën më shumë se ne, dikush mund thotë. Kuptimin e integrimin në njën Europian, kuptimin e përmbyllës e kapitull 23, cilë dhe të janë ata për Kosovën, kuptimin e një pako financiare nga investive, nga Shëbë, nga Unioni Europian më shumë se ne. Po ne përfitojmë
jashtëzakonisht shumë sepse neve po na rrije 1000 vjet ky problem mbi kokë. Po. A kupton? A pse sa negativitetin e kemi ne tri qeveri kanë rrah sherri këtyre situatave me Serbinë. E katërta Bolvakia bie edhe për këtë çështje. Në momentin kur ne hekim këtë energji negative si qytetar, ka mundësi që ndalëm në orientohemi nga këto prospektet ekonomike zhvillimore, për çka dhe po insiston kjo administrata e Trumpit tani. Nëse nuk e hapim këtë dritare, e cila po na ofrohet, e cila nuk e ka lexuar mirë asnjë politikan, jo vetëm kryeministri aktual, askush nuk e ka lexuar mirë letrën e Trumpit para 2 viteve. Çka ka thonë? Ka thonë thjesht, nëse doni marrëveshje ose nëse s'doni marrëveshje, llogaritni favoret dhe disfavoret. Dhe pastaj ai nuk të pret 20 vite ty sepse ti ka mësi 20 vite kemi me të pa marrëveshje dhe ai nuk mund me kujdestaru luftë më NATO me Serbin prap nuk bën, kurse kërcënimin ushtarak serb e kemi gjithmonë aty. Po. Na kemi gjithmonë aty. Ne më tregon se sa kanë rezervat ushtarake mes në vranj divizionet, apo ta po. Gjim me është na fatimi në këtë kohë që s'ka shumë kriza nëpër botë, vatra të krizës për pas Sirisë që është që u zbut pak. Se din më hutu dhe përëndimi me nëjë krizë të madhe në harrojnë neve kretë. Më bunarë nëjë krizë të madhe në botë. Po thamë, mi shfridzu situatën. Ajo. Sa për informatone, tash momentalisht kur jemi duke bisedurë, këtë 86 vatra krizë në përbotja. Po të mdoja? Të vogla dhe të mesme, që mund të egzagjeron. Po dhe që mund mi marë primatin e problemit Kosovës ato. A ka rëzit? Jo, në atë aspekt. Okej. Por, duhet të këthejmë vështë për një moment, deri tek motivimi edhe përgatitja e ushtrisë amerikane dhe segmentit amerikan edhe rus. Ushtari rus nuk ka asçka me hangër. Ta kemi të kjartë. Nuk ka tri racionin dite, nuk i ka. Nuk i ka? Nuk i ka. Dërsa ushtari amerikan i ka gjitha të mirat e kësaj bote, plus e ka teknologjin e sardhës. Një dhe të dolar teknologjin në tropë, se cili. E tash, kush e diskuton këtë ose s'ka informat fare, ose diçka s'osht në regull me atë njëri. Unë e se diskutoj si për cili ka pak të selë, vishë për kam qef për të gjithë shikusit, se ka shikus që nuk mirë të hiqë me të gjithë. Po e citoj... Mirë mi ditë, kujdes po, panik jo. Po e citoj një paramilitar sërb i cili është deklaruar para disa ditëve në televizionet e Sërbisë. Thotë kështu, një spesnaz, rusë. Nësi speciale e rusëve. Po. Shpesnaz, po. Një pjestar njësi speciale ruse është i barabart me një ushtar tonin të kamësoris, me ndonë për Sërbi. Mund të mërë një me mendë sajën ata ta. Shpesnas ata? Po. Dopëtje në gjima? Absolutisht. A krason me Navy Seals ose me beretat e gjelë për ta ose me sasin britanik? Tash... Unë më këmë gjëvini edhe ka herë në la? Ja ki po me të thonë dikush du, ki qef apet me të thonë du. Tash flasim ose populore, populore që pëta them, po flasim për Mercedes edhe për Fiq. Fiq plus e prisht. Mora, asë një rotë se ka, hejtë. Asë një rotë se ka, hejtë. Që javlën ujtë. Të më thonë, jonë qash largë sa që flasim për distancë ndoshta edhe 100 vjeqare. Oshte pareqme. Mirë po, që s'na lera hatë. Jo. S'na lera hatë. E ka interesin e vetë dhe ne deri në tash i thamë disa gjera. Por, nëse me të vërteta e kishë deshë Sërbinë, do të këtëm prapë edhe për një moment. Po, po. Pse kish pas interes me pas aktivitet operativ, subverziv në Sërbi? Me shpionat e vetë. I ka. Po sigurisht i ka. Para disa muajsh u publiku një video ku një agent rus merë informata prej një zyrtarit të siguris Sërbis. Edha jo babo, do më tonë, është prezent në Sërbi, po pse një vend që e paske tonin që ka vlatë madhë, atër ka aksione apo operativ në një vend caktuar, të vloj vogël, me këtë rast. Ose, të zonë shembol, pse atë qender humanitare në Nish e ka ngrit për ndima, qëfar ndima mori në gjerën tash, ose ndimin që e ka qunë në Banjaluk, në Republika Srpska, mundi me marë me mend, asfaltin e kalo me alkohol 70%. Edhe i ka fal një dy kamiona që në Kosovë nuk i keni po që 20 vjetë. Qendima, që kjo është ndima. A u përdojrë edhe situata e koronavirusit, gjimë për shërbimet sekreta, a shfridzojt, a funksionojnë edhe ma shumë? Po, sigurisht. Si që ajo që ke rrenë Italisë, kështë i që i ka që maska, 1.000 euro kretë, bojmë. Paj, mërë një me mend, të ne ka që ndimë, 1.000 mostra. Por, kërkur nuk e keni po në opinion që ato mostra kanë qenë të kurzume nga politikanë sërbë, se ne nuk i besoj mostrave shqiptare, du një me ndërgu këto,
kur janë enklava serbe, pa. Edhe me kontrollu serb në këto mostra. Por Kombet e Bashkuame, Çaj Daçiçi, ajo prezantuesi, ai Sloba i vogël, po, i ashtu quhet i Sloba i vogël, me plot gojë thotë ne i kemi ndihmu Kosovës, ne i kemi ndihmu Shqipërisë, kemi qenë nimi mostra, por çka ka qenë me të vërtet? Ka qenë kjo, do të thonë subverzioni. Do të thonë, na s'ti besojmë. Jo, nuk i besojmë. E kthejmë mi plasu si si lajm ndihmës. Jo, po, on absolutisht. Ajo qendër, fal. Ajo qendër në Serbi, në Nish, faktikisht. Po të ishte e ndihmave humanitare, siç është me të vërtet, gjerëm tash ishpo veprimtaria së vej. Po qka është e? Aja në fakt, e këmë thonë edhe disa herë, në opinion, aja është një qendër e shpionazhit e cila është e qaqet e i dukshme dhe qaqet e bajatshme, qaqet e jashtë kohore që është qesharake. Pa. I kam pru disa mjetë e teknike për me përgju më afer, ndoshta edhe ndoj individ në Macedoni që i kanë lënë kontrol, por ndoshta edhe vetë Vučićin. Pa. Ajo nuk dihet, pasi veç e kanë veprimtarinë operative në Serbi, atëherë mund mendoj që edhe në atë aspekt mund veprojnë. Përgjohen politikanë sërbë, pastaj shantazhohen. Ose, cila është ndihma gjerm tash që i kanë kontribu Serbisë, Rusia, në përgjithësi? Zer. Ma thuani, nëse dikën dikush, unë nuk di. Unë nuk di. Me na i veto në herë në përgjithësi... Jo, po veto për e ka për vete. Se ti tregoj. E ka për vete vete. Bë profa sigurisht e skjeron këtë në edhe në aspektin politik. Por, edhe nëse e bon veto, a e bon për shkak të interesit vetë, asë njerë për Serbi. Po, absolutisht. Po, shka ndodhi me ata parashutista që erdhën prej Bosnës dhe u vendosën në aeroport? Duk i falendru mjeshtris Mike Jackson, të generalit, po, generalit Jackson, të durimit ti, se e kishte instrumentin matë fort në botë, ata parashutista që ishin aty, ata të mjerët asë bukës këshin ongër 3 ditë. Duke kaluar në për Prishtinë, dikush nga sërbë që ka dhënë një paqet cigare, apo do Shlivovici e tjera, apo mbeten aty. Gjimë, pëse e rëdhen që ata që aty? Kjo është pyetje me vërë, faleminderit shumë që ma bënë. Njësitet parashutiste në stërvitjen e vetë, e kanë, në doktrinën e vetë, më thënë e kanë, që ndikojnë në ambient, apo zbarkojnë në ambientin ku është armiku, apo ku duhet të zbarkohet në teritorin e caktuar, dhe miren objektit me rëndësit veçant e spari. Është aeroporti, hekurudhat, objektet qeveritare, industriale. Dhe derisa të vje ushtria regull për t'i zavendësu. Dhe me thonë, jënë të stërvitur për aksione të shpejta për invadimin e objektit me rëndësit veçant. Parashutista, dhe me thonë, njësit elitet të Rusisë janë parashutistat, si Navy Seals atë. Po ata arde për toke... Navy Seals jo diçka këtë tjetër. Jo, Navy Seals si kualitet ta i mojnë rusë parashutista si njësi elitare. Po, si njësi elitare i mojnë. Po, që ashtu, se duke krasova me Navy Seals. Të Navy Seals është një nga x shkatsi që i kanë. Po, ata i nërë për tokë gjimës, s'kanë bo desant. Jo, nuk kanë bo desant, por si fuqi, apo si taktik. Edhe si psikologikisht një diplomat. Si nuk kanë pas të rend të mjaftushme, kotë mjaftushme, dhe nuk i kanë leju transportin aeroplanave, Rumunia, tjera, për të invaduar më shumë se ndoshta, edhe kishin bërë sjelljen e forcave tjera, por nuk kanë patur as kohë, as territor. Për atë i kanë dislokuar prej Bosnës në Kosovë. Ata sa kanë qenë me numër, që kanë qenë numër minor në krasi me këpër, por edhe me vetë UÇK-në në atë kohë. Vetë UÇK-ja kishte regulluar problem, pa pik problemi, absolutisht, por akteri kryesor prej ati momenti ishte Fori dhe Gjenerali Jackson. Të ndërlidhe me agimin, jarë zakonisht të rëndësishme kjo... Për ta e ke qitë sajtë, se s'pëmë interesonë sonte. Apo ma falja? Ja, për s'pëmë ta falja, se e kumble se babës e akal vjetë në luft, babës jam... Apo, a? E akal vjetë të nxashë me kumble veç për babës. E sot të shiti ty? A, jo, një barcolet e mirë. Gjusore pa... Tha, një barcolet, ha, Gjakubori. Thotë, Gjakubori që thotë, baba ma ka jopë, kur i gjusë sati para se bedek, ma shiti. Po, kjo që tha nënvizoj agime shumë e nësishme. Absolutisht nuk e interesën Rusis interesat e Serbis. Absolutisht nuk i bën për shqiptarët e Kosovës, as për Kosovës si teritor geografik që tha mere edhe me tepsi që janë Rusia. Janë qatu kalkulime që mështë i përsëritim merë përfitime geopolitike tjera. Për shambull, ka pas informacione, madje ka pas e disa analiza që Medvedevi kur ka ardhë një ja pasu që para se më shpallë pavarësia Kosovës e kanë nëshkru marveshën për gaz sjelësin rusë më ndërtu në për Serbi, ka qenë i farlej shantajë për Serbin në nëshkruje
sepse ose ta pranoj e pranoj Kosovën. Kjo nuk është e konfirmuar e vërtetuar, po nuk është as që po manipuloj sepse e di ka kanë rrjedhë këto informata në kuptimin e analizave. Plus kishë pasponuar në ambasadë amerikane ti. Jo, aty nuk e përzi, se aty se jam parë më një qështje. A një në gjima, kom drejt të vetë? Me pande, po. Me pande? Po. O shëqyrë ma që ki punu në ambasada për e kare? Shëqyrë, shëqyrë, shumë. A ti në rogën, halo? Po. Një e mujtë. Pa, pa, e. Që, që, që. A ti atë themi kur dush të temat, unë duvi vetë gjime në qështë do këtë një shpion. Po. Okej, tash do thot tash do thot kjo ka qenë lloj shantazhi për Serbinë, po. Sepse ka interesa energjetike. Nafta industria serbe rusët e kanë privatizuar. Po. Rusët kanë shkruar Putinin një kontratë agim me korrektën se jam gabim në 2016 me Fiatin e Serbisë. Fiati i cili falimentoi. Duke falendruar ndihmës ruse. Do të ju blejm kaq mia Fiata për Rusi eksport. Po. Asnjë Fiat s'është blej për Rusis, a umton? Nga kërkuar asnjë Fiat. Do thotë janë interesa puro ekonomike ruse, pa investuar asnjë cent në Serbi, kurse Serbin e mon peng që Serbia në fakt me bëj luftën për Rusin raport me përëndimin dhe në raport me neve si Kosovë, ato që i spjeguam më herët. Por këtu janë njerëz zakonisht të rëndësishme. Dhe nuk është që nuk i ka edhe një pjesë e elitës politike serbe. Sepse kam vërejtë që është pamundën me jetë Serbia tash me dy karrige dhe shumë shpejt do të bëhet kjo presioni se ka do të orientohet. Tani, ka indikacione, kam lezu një artikull në një gazetë ruse Regnum, dhe në disa të tjera, a i përcel një dhe gazetat e jarëzakonisht, po këto të Rusisë dhe të Sërbisë, në cilat thonë, ka artiku që Vučići pa shetë Kosovën, Vučići pa të në marveshje, sepse është shumë e vërtet që në kontrol në aspektin e leadershipe politike dhe të tjera, Rusia e ka Dačićin, e ka Dodikun, i ka kishën Sërbe. Vrejem pro qarje, pas taj madhështimi që i bori Vučići Kinezve dhe jo Putinit kësaj rade, nuk po thëm që po konstatoj, po vrejem dhe më dhëm këto sinjale. Pro, ka interesa puro ekonomike dhe ato tjera që i biseduam mërë. Dhe në asë një mënyrë nuk e mbrojnë interesin e Sërbisë. Ta nëzëm një shembo. I ka inicu disa inxinjerë fillimisht e pastaj disa politikanë sërë para disa vite kur këshim ato tensionet e mëlloja në veri, që ju keni të drejt ta fillon e një projekt Ribaric Novi Pazar Rashka me ndërtu një hidrocentral një licen akumulus, bolimi ibrit kështë atje, me qenë së është 200 metra mbi gravitetin e ujmanit licenit ton, atër, ky projekt i tjil dhe ta zbriste nivellin ujtë ujmanit dhe në 70%. Dhe ata, thët, ju kini të drejt, ju thonë, ose përkazin si fonë prallës, po kështu ka qenë, rusët leadershipit poetike dhe aty në inxinjerve sërbë, ju kini të drejt të apëni këtë, sepse Kosova nuk është antare OKB-s dhe nuk është nënshkruse e konventës për menaxhimin e lumenjve dhe licenëve ndërkombëtare që zgjidhen në vijë kufitare. Dhe përderisa ju e ktheni kaq përqind të ujit në pellgun e Danubit, sepse ashtu është konventa që mos me lodh qytetarin, ju keni drejt ta bëni këtë. Do të thotë, deri para një kohe kanë pas eksile projeksione. Amo ne nuk kemi të holla me investu që këshu një mësë kinez të japim të hollat. Ata kinez me kredia, zakonisht të investin në Serbi. Pra ka loj opcionisht dhe projeksionisht që i një cënë Rusia në Serbi që ne nuk i dim kështu si qytetarë të thjesht, e që në fakt e kanë që janë boshe. Janë boshe, po kanë targetin vetën përfitimit ekonomik edhe atë atyre të geopolitike që i përmena më herët të Rusisë. Pas një loj kesh kuptimi, a kështë pas qef me qenë qytetari Kosovës, zale që si e shqiptar, a qytetari Sërbisë, cili shteti ka pozicionin ma mirë në botë? Në kontekstin e taneshëm, ne të dy apodet kemi probleme për të specifikave të ndryshme. Tani ne vuajmë shumë nga mësë rumbalaksimi shtetit Kosovës në kuptimin e subjektivizimit të saj në marrëdhënie ndërkombëtare dhe une jam i sigur që peng është marrëveshja me Serbinë, sepse i përmendëm më herët. Dhe në këtë pozicion vuaj shumë si qytetar, sepse shefini tani edhe liberalizimi viza mësë shumë të përfajnë tonë nuk e bë, e tjera tjera. Mirë po, në lëkurën e qytetarit sërbë është edhe më keshë tani, sepse janë këto presionet ruse, për cilat vetëm Rusia përfitën, dhe ata nuk përfitojnë asgjë ekonomikisht, për japin këtë resoret ekonomike Rusis, kurse diplomatikisht nuk fitojnë nga Rusia, përveç asaj vetës në këshinën sigurimit. Kjo është fluide, mund të ndodhë, ne do të mëspari të arjet një marveshje, e të pastaj të shohem se si do të, se zbatimi marveshje është problem. A ty të shohem se si do të reagoj Rusia dhe Kina, në vetën. Dhe atë Serbia dhe dhëtë nuk ka me qka me aplaudu Rusisë, sepse janë të manipuluar ata qytetarë sërbë përmes Sputnikut, përmes rjetit mediatike, që janë jarë zakonisht fort atje. Pra, të sënë shkurt, janë më keqë ata sësa ne. Të përgjigjim në këtë
ndoshta jo unë personisht, po, po ta tregoj një vërtet që ndodhë. Metodologjia e rruzve, e prodhimit problemeve, gjithmonë e gjunë gurin edhe mshef dorën. Mm-hmm. Edhe e prodhon ashtu, sa i përket Serbisë, për flasë. E prodhon ashtu që Serbia delë si viktim. Në fakt, Rusia ka kriju problemin, por masa ne delë në ndim edhe të mbrojtjet të Serbisë. Gjithmonë. Problemin që ka bo vetë. Po, se vetë ka gatu, vetë ka pjek, tash e halë tjetër kosh. Sa i përket kush do ishe ma shumë. Mas mirë të thojnë linija Serbisë këte. Me një numër enorm jënë të ikë prej Serbisë. Po tishte ashtu që donë Serbinë, Rusia, Serbia, Rusinë, ishin shku në Rusi, vëllo me jetu edhe me studiu edhe me punu. A jo në Amerikë, në Evropë? Ishin shku në Amerikë, në Evropë. Po a ishtë tregus i pa kontestu. Mm-hmm. Pastaj, këto armatimet që i përmendi profa më heret, a dini qka e në këto? Cilat? Këto që ju ka shqit me pare shumë të majme. S-400, S-500, Iskander, Triumf, qëto. Por nuk erdhe në ndë ato S-400, nuk e di aja jep, asja jep, se është kogja i sofistikum se i duhet për vete, po, se ka rezën e veprimi dhe 10.000 km. Po, mund, kur, edhe S-500 që e kanë bo. Kur të kombinot, po, kur të kombinot me radare, me sisteme tjera, mund të ketë shumë ndikim, por ka kundër përgjegje për atë, sigurisht për rendimi e ka, e kanë, edhe këfori e kanë. A ka, në të falgjim, a ka Kosovë në arrujnë raketat Patriot? A ka teritorin tonë që se dimna? Unë mendoj që nuk i duon absolutisht asë imbrojtje. Okay. Por egziston një qadër i mbrojtjes, i cilë është vendosër në së fundi në Rumuni, disa vite më parë, i cilë është... E përfshirë edhe Kosovën? Absolutisht, po, Hungaria, Rumunia, Bulgaria, masë në këton Kroacia dhe këto shtete që i përmendëm së fundi, Shqipëria, Mali, Zhivë, Macedonia, tash instalohen, edhe është i kompletum. Oh, të këndë dikim prej Uraleve që dikush pretendon që mund të futen raketat e tjera, ato harojni, e ko ka vdek. Te 72 shitenku, po ate asë muze se pranojnë mo. Se se pranojnë? A i shërvje trumë. Nuk e di ku mund të shërbeja i mo. Si themi tash, a është ma i forte, ma elastik edhe ma punëtor, një djallë 25 vjeqar, a një plak 75 vjeqar. Mm-hmm. Oshtë nonsens. Okay. Këto migat që i ka shqit. 29 shableve, ja? Po, mig 29 që është 40 vjeqar. Po, po. Po, janë disa verzione. Por ato verzione që janë prodhur s'pari dhe që prodhon për përdore interne ruse, ato janë pak ma ndryshë se këto. Ta zonë që mund koska e pilotit, po? Mendon ndryshe. Nëse nuk mendon një rusisht e këtë në aeroplani. Po këty në ju shiten, do plastika, do ndrume, ndryqume pak, një ngjyrë ju ka ndru, edhe shiten për miliona, edhe dikush mendon që është armatos. Por, perëndimi e din këtë. Rusia ja imponon Serbisë këte, për shkoqet veta. Me e frigu Kroacin, me e frigu Kosovën, me e frigu Bosnën, e tjera, tjera. Por, nuk frigohet ma askush nga Serbia, nga Rusia, se s'ka pse, s'ka si. E tham edhe ma herët, është tigër prej letre. Por, gjithmonë ekziston strategia tjetër apo rezervë. Kjo që jemi duke biseduar sot. Në më thonë, kërstimi ushtarak, ato nuk ekziston harojeni. Gjime, më falë, herë, po, që mboni vaki shkashova me këto. Mos pëtiri une? Jo. A jo, a? Mboni bash me ju, vaki i shka vo, mërë. Në, ta këna shumë. Shka prej ke kim kohin e shtu? Unë tash më stira, unë pa hiri, po... Me cilin gjep, jo kim. Jo, si shtina du në gjep. U kry, ari dhe ta relaxot. Po. A kërë do këtë interesanta? A jeni si... Ku kem, mërë kem të... Okej, okay, ushtë arakesht janë shumë ma mirë. Përëndimi. Mund të logarisin vetëm në njerës të cilet nuk janë gatshëm për luftë. Nuk ka. E kanë numerikisht atë sistemin e kaluar prej komunizmit, të cilin se ka trashëguar. Por, Serbia ka përvecu një sistem politik që profa sigurisht do të përmbush ma vonë, një sistem politik të trashëguar të negocimit nga Tito. Mm-hmm. Edhe me përëndimin, edhe me linjen, Dio, edhe me këndor, edhe me këndor merë pare. Po. Për atë arsye edhe i ka ble këto armatime që se vyjnë gjo, por, për ta kërsnuar, në thojza, Evropën se unë dhe boj problem nëse nuk ma zinë mu problemin, atëherë armatosën. Por
në tavolinë është këtë një muhabet tjetër, dhe realitet është këtë një gjë tjetër. Gjim, që shdo këtë një agent? E prita që po më pytë ma herët, se e përmende, një agent që shdo këtë? Po. Më zëmë qërë buhë. A, të shtë të këshirë më bimë pak. Që ta di në qysh, kush në provokon? Për cilën agent e ki, fjallin? Për flasim që në Kosovë edhe vjen një agent qoftë faqezi shqiptar i cili kryin misionet huja dhe dënë me dëpërtu në për emisione, në për portale, në për televizione, në për radio. E di që kam dëpërtu, për që shdo këtë që shumë provokon e mu që dënë mi prishit emisione. Ka shumë profile, besim, se si infiltruat... Ka shumë profile, se si infiltruat një agent apo një grup, pa agent është në një vend caktuar, apo në një qytet të caktuar në atë region, apo në atë vend ku është targetuar të bëhet i përpunuar operativisht, si që temi ne në gjuhën profesionale. Mund të ndërgohen shumë profile, mund të ndërgohet një biznesmen, mund të ndërgohet një profesor, ose ta ceki ma mirë, vitin 45-46, janë ndërgohet shumë agent rus, në petkun e hoxalarve shqiptarë që kanë folë shqiptarë në Kosovë, për të prezentuar Kosovën si sot që prezentojmë. Është hera e parë, atër mas luftës dytë botnore, hera dytë viteve 65-66, hera tretë, prej 92 e gjermë sot. Rus, që folë shqiptarë. Prej 92 e gjërë mësot ma pak, numerikisht, por në përmjet Novi Pazarit, Sërbisë e tjera, trajnimeve të ndryshme, ka edhe nga Lindja, Arape tjera që kanë ardhë me misionet ndryshme për të vepruar në Kosovë. Qështë prishin, qështë blejnë një portalin? Për shembul, qështë blejnë, mund të kryojnë portalin, pa për problemi. Shqip të tinglon? Mund të investoj, nëse unë e jëmë rusë. Po? Ju e kini portalin besim. Po? Por, ju e kini një mikë i cilë është italian. Po. Edhe unë atë italianin kome përpunu një 3 mujë ditë, që ka të ka qef edhe sa të ka qef. Edhe ja japi parit me ble portalin. Italian i punon, por në fakt interesat ruse kome i përfaqu. Italian i mblen mu. Po e thjesojmë mua abetin në krejtë. E më rëpë si shambullës, që heke italian, e spanjolli. Oshtë mikë i joti, edhe sigurisht mund tjetë mas nej me investime edhe ortak i joti. Shkam shtina ta mu më shkru në portal, Gjim? Urdo? Shka më shtijin me shkru në portal, që me kryu huti, paknacin, popullin tonë. Ta zonë shembul, viti ri, viti 2018. Po? Një janar, ora 8 e mëngjezit. Po? Në një portal kosovar, 6 lojme për Putinin. 6 lojme për Putinin, po? Putini me tigër, Putini pa tigër, Putini gjysëm cullak, olon, nujt fëtoft. Po jo, në siguri, ju them, që asë gjo nuk është rasishme dhe asë gjo nuk është se si duket. Glorifikim. Glorifikim, me qëllim përbudok i fort. Po pse bash në ditën e partë vitit të ri, që se ka qitë maj dikun. Portali Joni. Reklamo forcën e tia, faktikisht s'ka qo. Shumë herë na përvidhen edhe këto lojme të armiqve tonë, të cilët plasohen për rreth, por gazetartë sigurisht për pave mëndësis, apo pave verifikuar pa fare, e plason si lajmë ekskluziv në portalet tona dhe në media tona. A ka gazetarë në Kosovë që është i shiten? Hajtë pytëm edhe njerë. A ka gazetarë në Kosovë që është i shiten? A ka moderatorë televiziv që është i shiten? Mund tjetë. A ta jepë një përgjizje? Mund tjetë, e ti e target shumë bile, shumë e mirë për ta. Pse? Pse ki fuqi dhe përtu se në masën e 1 milion e gjysë Kosovarve në Kosovë dhe po ashtë jashtë Kosovë. Qëshëm targetojnë, qëshëm rekrutojnë? Paj, aty ku e maj dopti? Ku e maj dopti? Aty të regoj tash? Po. I donë paret, i donë femnat, i donë jetën. Edhe bi? Shantazhohet. Ha? Shantazhohet, se më thonë personi studiorë. Po. Detojnë edhe në ato që ka quen në veprime ditore mekanike, kur zgjohet, kur shkon banjo, me kënë kontaktohen, kur e pinë kafën, dhe dhe në gjitha. Studiot dhe strukturot dhe pastaj ngritet edhe plani veprus për te. Ku është ma i dopti? A mund të shantazhohet? A ka dikon smut në familje? Apo dikon e ka dikon ku mund të depërtojnë në përmjes për personit tret? Ose, nëse ka pik dopt bigjozin, drogën, ndoshta dhe përkatsin seksuale, tjera, aty targetohet. Në qëra formë e gjimë targetojnë aty, për shemëll, që e kom pasionu në bigjozin? Shka të thojnë? Paj, mund të konstruktohen humjet e tua, mara menë se që s'ki qare, mas nej pa bashkunu, pa t'i dhonë pare të ta, edhe t'blejnë sa ma lirë,
edhe s'ki qarë masi pa punu për ta. Punë, do me thonë, edhe plasimi i lajmeve, por edhe rekrutimi tjetër, apo plasimi i lajmeve të rrejshme në për publik, në për kafene tjetër. E pytin këta bora paras që nuk nëjvi mirë gjima që ta shaka gazetar që jënë të shiten Kosovë, se tha dhe i herë pytin. Sniva mirë? Alo, a? A ju. S'po nej ka këpër gjohë? Këtë veshën e djatë ndoj herë sni. Relax pak, a dina i Barcolet për burë. Shumë. A marri fotografi, prit të relaxojnë pak. Pizgasin përfolim se unë prap ju falenderoj, është një interes të popullit tonë. Jeni dy njerës të thirër profesionist, a ty du bët provoku dhe t'i shkardja, intelektualje. Vetëm të përmbushi edhe këtë profilin e agentit që... Të dua. Që më pyete. Agent mund tjetë edhe një diplomat, një politikan. Mund tjetë një profesor, mund tjetë vizitori i rastësishëm. Vizitori në detë, në restoran, apo ku do tjetër. Mund tjetë në qift, mund tjetë vetëm, mund tjetë në grupë. Por, ne qka duhet të kemi kujdes. Pytjet që i bënë jenë gjithmonë kazuse. Pytjet që i bënë gjithmonë jenë me tendencë. Hajdi bëma i pytje që asë... Tri, jo, jo, tri, do gjerë në momentja. Komni që besimi ka kry fakultetin juridik, a keshë juridikun, apo e ka rogën 3.000 euro, po se meritona i rogën, se nuk e bënë emisionin e mirë. Po ato 3.000 euro s'di kujna e, por une e di saksisht që aj është borç, se ka rrit bëgjot. Që për 15 sekunda të thash 7 elementet të cilat kojshi ju jetë përgjigjet pa vedije. Pa vedije, ose... Edhe ta strukturon profilin me njerë. Ose aja metoda tjetër që është, si më thone, sa të ka ndiku kjo që ka vjetë kjo? Shumë ka ndiku. I ka vjetë 400 milion pe i qeverisë, parët e tua i ka vjetë. E ju së për reagon e heqë. Kazimi, mendimit, opinionit publik. Ardian, pyjtja dhe përthonë, sa të ka ndiku ti që ka vjetë agjibi? Ta ka prish jetën që ka vjetë agjibi? Ti fillë përgjigjëshën, po, valla, ma ka prish. Mund vinë me pasaporta kroatë, me pasaporta rumunë, me pasaporta bulgarë. Mund të kërkon banesë me qira, mund të të që ka orë për një biznet, sa këtu mund të ka orë si doktor, si gazetare, tjera, tjera. Me femna? A, absolutisht. Me femna, a funksionojnë me femna? Bunimi maj mirë operativ është me femën gjithmonë. Gjene femën e bukur? Absolutisht. Shkollorë në aspektin e posaqë. Nëse keni po filmin Red Sparrow, original është e njëjta metodë operative që da përdorët në... A të ka ndodhë në herkim ty me femna me të provoku në e kush? A të ka aspëllim ja? Në stilë. Ti jesi bleta, vishë nektarin e merë dhe ikë. Ta përshkryt është agentin tonë. Nuk, pëtë lo me ikë për tebe, po pëtë lo, se të rëgjohë. Jo, prapë tebe, në sharohë. Agentin tonë. Agenti jonë. Agenti jonë, apo agentja jonë, është një domë, apo një gentleman, me plët kuptimin e fjallës. Qëta kuptimi ka fjalla gentleman, gentlemane, gentlewoman, anë e tekne? Qështë do këtë e jona? Ingritun, ingritun, të pëtasë në dy. Tonë? Po. I shkollum. I përgatitën? I edukum, i përgatitun. Patriot. Dhe patriot. Nëse përshkrujmë patriotizmin në aspektin figurativ. Po. Atër, unë po e atëm kështu. Ata, nuk e di a e mbasha dhe këtë. Ata njerës shkrijen për Kosovë. Ake isë, papër. Po. Dhe me familit pasër ta. Po, sigurisht që në një operacion të tilë, të rekrutimit, kur bëhet rekrutimi, sigurisht që nuk mund të na kaloj në shtetin e Kosovës të na infiltruat dikush. Absolutisht. E kështë një familje në gjima? Absolutisht. Edhe ndoshtë edhe pak më tepër, pak më larkë. Jo në shkova dhej të... Jo të e kiverna unë të kalzova për 1 milion në gjyshve, një për aty në je edhe ti. Sigurisht. Shkova dhej të së gjyshi, falimene, është për është rëgjepe, ta fili, di një krejt. Krejt. Po. Kure me rogën ti? Unë e me rogën. E që fa njerë s'kila. Që fa njerë s'kila në studio. Gjim, për të bëjë nervës. Ardianin kërë bëjë nervës. Nuk e mesoj që mundës. Kërë bëjë nervës, kanë danë. Kanë që unë intelektual, ju? Kush është intelektual, Gjim? Këte për jale o profës, po unë e veç një përshkrim të bëj disa sekundës. Intelektual, unë mendoj, intelektual është aj njeri i cili lufton e donë pas ka shmërishë, dhe më donë deri në fund, adheon dhe popullin e vetë. Dhe reagon në gjdo amplitud negative që ndodhë në shoshinë e ti. Oke, a ka intelektual Kosova? Prof, të lutëm. Kjo është domeni jëtë. Hajde, a ka intelektual Kosova? Kjo së pëndin, unë s'pisho. Ka ka intelektual Kosova, gjithësi po... A ki kolegë, vla, ka gjindë që dalin folin intelektual, është ai që i del poplit vetë zotë, si do mos në ko krize.
Ki koleg? Po, pikërisht falënderit, onoj, e ndërlidhe jashtëzakonisht mirë ato që deshta me thonë. Ma djetë në literaturë ekziston një lloj përshkrimi ose definimi i rolit të intelektualit. Dhe cilë është ai? Ai duhet t'i parashëh situatat, duhet t'i parashikoj, duhet të shkruaj dhe duhet të vetëdijësoj masat, shoqërinë, se çfarë po na pret. Kjo është arsyeja pse unë jam kyç në debate televizive që në vet. Se kur fare interesi s'ke pasur. Po, unë kam qenë profesor doktor aty që sa punoj në universitet, kam obligimet e mia, jam kyç edhe atëherë në 97, 98 me metoda të tjera, por kur kam pa rrezikun vitin e kaluar çështja taksës që ishte, qeveria tjetër, ajo po ne që ne po rrezikojmë relacionin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam një obligim që pikërisht nga ky kënd vështrim i intelektualit me uqu edhe me bërtit pak, u dash me bërtit, për më këfil pak, me pas situatet se ne, pa asë një kryminisër mundi me funksionu. Pa. Pa ato të kalumi, pa këto të ashtë, pa ato të nesërmës, po nuk mundi me funksionu pa shëbat. Pik. Pra, ne i bëjmë punë tona shkencore. Mu ma mësoj ke një ish shefe imja, ambasadora Jacobson, të gjelë, jo, në falë, Tina Kajdeno ma pas ka thonë, moti, lej ato boring papers that nobody reads, ajo thik e kështu me humor. Me humor, ka ato punimet shkencore që ti botën atje dikun në Romë, atje shkruj diçka këtu, praktik. Që ti hapet syri qytetarit këtu se çfarë po na pret. Në këtë kontekst i bëj kritikat edhe analizat e mia. Mund të jem gambi minimos, po jam shumë konfident dhe kompetent që jam 90% okay me kritikat e mia sepse ne po e dim, po e përsëris edhe disa herë që interesi un është relacioni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gim. Po, funksionojnë pas, pa asnjë kryeminist nuk funksionojnë dot pa shëbat. Dhe unë këtu e shef rolin e intelektualit. E si dhe mas kërë e politolog që më pyte ti, është fushë e jonja, e njojë më mirë, ma djene se dhe kemë pak protagonizm politik nga kaluar, dhe kombinojë me njëri sësi njojëm nomenklaturat, mund vim afërsisht të analizat sakta, aty këtu mund jemi gabim në një përqinje të sakur, okay. Për që t'japim një vizion. E pas taj ta diskutoj shëshria, a më pëtëran. Okay. Këtu konsistën roli i intelektualit. Po, ku janë? I cili kryon... Ku janë? Pak përsho. I cili ndërhyn në procese, jo individ, apo thashe thëme, apo ngjarje, por në procese. Të cilat i paraprin popullit vet në aspektin pozitiv. A kemi përgjegjësi edhe në fytyrat televizive? Në moje pritje. Po prandaj që mos të keq kuptohemi në ato kritikat për Kurtin që mi përmendët e diskutova me juve, un nuk kritikoj Kurtin. Kritikat e mia dalin mbi Kurtin. Dalin mbi Kurtin sepse kanë procesin, por ky është procesi për sa po diskutoj. Kjo qeveria do të formohet apo nuk do të formohet kjo tjetra fare, jam entuziast. Që do të luftoj korrupsionin, që do të bëj zhvillimin ekonomik fare. Po më pak i komentoj këto, edhe pse nuk është janë irrelevante dhe pa vlerë, po jam kozha i brengosur me që të relacionin ton me përtej Atlantikut. Pra del mbi kryeministrin, mbi çdo kryeministër kritika që bën intelektualit dhe madje shikoj është një detaj interesant me qenë se na lejon pak edhe hapësira edhe natyra e misionit tënd. Unë kam qenë në konkurs për profesor kur kam fillu të kritikoj. Dhe naturisht që së përmendi njerëz, po disa më kambët se që është pogodzën të si e në konkurs më së përtapojnë të shka anë i mrapa, se e mi mësune si shëshni me unë nështru kështu. Apëden, nga ata atje lartë dhe pastaj me shantazhe, me makinacione, edhe me ufrigu dhe mësme folë. Jo, dhe gjatë tash, më duket kjo shumë folklorike që a flasën, a? Po e bëj për fëmijët e mi, e bëj për fëmijët e juaj, tuaj edhe për gjenerata të reja. Sepse e kemi për obligim. Ky pra është këtu konsistent çështja e obligimit të intelektualit. Pa dosh me i abstrahu, pa dosh me i nënshmu ato çështjet që thash punimet shkencore, publikimet e tjera. Ato thash në humor, boring papers that nobody reads. Ato i lexojnë një elitë e ngushtë e njerëzve që i kuptojnë. Kurse ky roli tjetër është, do të thotë, me dal mbi këtë sipërfaqe. Ku janë intelektualit? Ku janë besim këtë kjo varet nga guximi që quhet intelektual dhe ai guximi tjetër. Por këto dyja do të më kombinojnë. Nëse s'ka guxim do të hiqet nuk e intelektualit. Po sigurisht. Po. Unë pres. Amo ko intelektual ko plot që dalin edhe ja japin vizione për Kosovën nga kënd vështrime ndryshme nga fusha të ndryshme të studimit. Anes, po them që veç ti ose veç Gima, po në raport me sa flitet na s'pëshojmë shumë. S'po marrim këshilla vëlla. Aty po. Po marr këshilla për njerëzve. Po nëse mbien mua të them sigurisht profa e ka edhe spjegimin për atë, por ndoshta gjitha idetë, jo gjitha, por shumica ideve e kazimit, apo proceseve të kazimit popullit Kosovës, si ato politike, diplomatike, por edhe ekonomike, do të rjedhë nga Akademia Shkencave. Unë mendoj. Nuk mihen asa ta. Për shembul, nuk mund, është e pa falqme nëse një akademik nuk e dalon që shërbimet sekrete i futen edhe në gjuhë Shqipe. Oshtë akademik i gjuhë Shqipe. A për futen në gjuhë Shqipe, a? Shembul ingin... E kam thënë, zbashku, kemi qenë në emision në një media tjetër,
Për shembull, deri para 10 viteve ne kemi përdorur termin apo fjalën bashkëtesë, për bashkëtesë fetare e kanë fjalën. Po, apo? Po. Tash si ta përdoret? Tash përdoret gjim edhe mund ka pengu shumë për fjala tolerancë. Se thësha, pse më përthuni tolerancë, se vetë fjala tolerancë, të njitë me thoni të shka që jo, kanë më përla, kufi. Po përshojë. Tolerancë e kanë një kufi. Kjo është e futë nga prej shërbimeve të huja. Kjo është e futë nga shërbimi sekret rusë. Direkt. Se në ndërdije dikur tolerancë, a thëtë bëllë durë. O shëndru veshë në përdorim. Që një shembol? Që shembol të vjen edhe nimi tjerë? Në gjdo segment jetës, gjdo aspekt jetës, ndërhyn shërbimi sekret, mos mendoni që vetëm politikë dhe në siguri është. Gjdo segment jetës ndërhyn. Ta zom shembol, nëse e kemi në zhvillum industrinë e qymyrit, mendoni që nuk targetojnë aty, spaku kanë me tentu në përmjet cyber atakve të prishin fabrikën. Spaku, përveç punën tjera në teren, përveç investimeve trajshme, premtime, ndalimit të investimit të zonë shumë në Gjermanëve, tjera, tjera. Kanë depërtu deri në aeroplan ushtarak, me aprek në aeroplanin ushtarak, me a ullë lartësin që e kalzën deri në 24.000 metra, a i ka u konë në 18.000 metra, aparatura i ka kalzu që i e 24, së mujme të ka raketa dhe kalzu, powers. Kjo është modus operandi Gjemal Bjedici që shumëra nëse të kujtuhet. Po, Gjemal Bjedici në kujtuhet. A di kush ka dojnë vend gjarë si pari? Kush? Shefi shërbimi sekret sërb i cili usmun, qëtëritresht Jovica, usmun në Hagë në gjyqë për i kancerit, po halas dheq. E qunë përshka kancerit, stani shiqi. Halas nuk vdheq. I pari në vend në gjarës ka ndalë atër, ka qenë me gradë kapitan atër, edhe veç ka konstatu dhe një aparatur dvogële ka vjetë, ku që tjetër s'ka bërë. Para 3-4-10, 3-10 po? 7-8. Nëse, shikus të dërua, nëse dëgjëri një shembol Gjima ose Ardiane që po thot, dhe animi ju kujtojnë juve vetë, gjdo gjë që do këtë shumë... Shumë banale, po e njajshme, truku është aty. Unë e shumë ju falendroj që sonë të nakemi të kashë për këshila. When you have a doubt, is no doubt. Po, po. Kur kini dilem, s'ka dilem. Po. Si të kade op, bu dok që kjo pse. Ose libri i Pomerancev, Peter Pomerancev. Nothing is true, but everything is possible. Asë gjësë është të vërtit, për gjdo gjë është të mundur. Kujdes po, panik jo. Sakt. Në Kosovën tonë, për pas virusit, e një tablem. Para mendoni qëfar reklama i bojnë, qëfar propagandë e bojnë në Evropë për Covid, për shumë. Në Belgjikë, jo në zonë 36 qifte, homoseksuale që përshpejtojnë apo që shpërndojnë Covidin. Prost. Që si kanë, që shtu kanë tonë? Homoseksuale që shpërndojnë 10 fish ma shpejt Covidin. Ose, atë që e thash, është margaritari i idiotizmeve, Baba Vanga ka thonë që rost kanë me shpik vaksinën. Ka, pa, nëjë plak që se që thonë. Baba Vanga është kërkushtetin sovjetiko, 700-820, nuk e dhe, po e është e verë, nuk shë, por para shef. Dhe tjetra, ndryshe për konzumin e brendshëm rës, edhe ndryshe për konzumin e jashtëm. Për shumëll, jo vetëm në qështin e koronës, për të vaksinimi. Kej atje... Putinit që delë në St. Petersburg edhe ju mbanë fjallin fëmije se unë përkujdesim që gjdo vit të marë vaksinin kundër gripit së është të rëndësishme, tjera. Russia Today e cila funksionën në... Edhe në Londër është aja. Në Londër, në Amerike, gjithë ka... Rëtë. Po, rëtë, ja. Arabisht, spanjolisht, anglisht, frangisht, në gjutë kryesore të botës. Po, në këtë rast, po flasë Russia Today në Amerikë, filloj një lej dezinformuate me të madhe para so viteve se vaksina në Amerikë po shkakton autizm të fmit edhe së mundje tjera. Sterilitet tjera. Dhe kjo filloj, po kjo ishte pro nga St. Petersburgu me direktume prej Internet Research Center e Putinit, nga Moskva. Dhe gradualisht të ndërtu këtë opinion, ka ardhë një pik atje, sidomos të popullata afrikan-amerikane. Pësa që qohet atje një zyrtari lartë në Los Angeles, emis më kujtohet dhëtë, cili thotë, deri tash nga kanë vra me anë, tash për nga vrajnë me vaksina. Dhe thotë, për konzum të brendshëm atje, natyrisht e inkurajon vaksinimin, kurse për konzum të jashtëm e bën këtë. Pra, kjo është Rusia asëtëshme. Ardian dhe Gim, a i zdashtë shtetë? Se përket situatës me Covid në mrena Rusia, është e blindu me asë një format nuk delë. Pa, po s'ka hështë. Por i gjori një portier, një futbolist, ishte prononcu dje publikisht dhe kështë thonë, neve shtetit nuk në mbronë fare, asë një ndim nuk kemi për shtetit, vetëm në kanë mbyllë në shtëpia. Pa i gjori ishte dënuar me njerë, ndoshtë edhe pësone dhe më tepër, por nga klubi fillimisht, në tonë, a i sistemi
i Partisë Komuniste Stalinizmit, pas pari dënon klubi, mas ne i vjen... Taj. Mas ne i vjen partia, mas ne i vjen dënimi, ndëshkimi i vërtet. Gjima, është dashtë shteti jonë mi kontrolu pak portalet dhe Facebookin mi bojfar policijet Facebookut, se shtë pa shumë nëzitje. Unë e shanë ndërpreja dy update Facebookut. Jo, si Korea dhe Riot, se shumë jenë të përla shqiptarët në Facebook. A është edhe kjo nëzitje? Por qëllimi, kjo është qëllimi. A është qëllimi, dë gjeni me mendje. Ma thuani një 20 vjeqar i cili nuk është i pezmatum, në gjitha qka ju mendoni momentalisht. Pa. Pse? Nuk i dim vlerët e më pashme, edhe helmot nga portalet, apo nga lojmet e rrejshme që plasohen. A ishtë dakë shtetimi kontrolu portalet, pëse apo ti të bëllë lojmet rrejshme në njak që bërimin? Kini kujdes, po. Kini kujdes. Nuk janë gjitha lojmet e strukturu me gënjeshtër. Ka por, të vërtet, ha? Ka elemente dhe primesat vërtetës. Nëse jënë 5 fjali, në përmet aty në 5 fjalive, jënë 4 fjallë që jënë vërteta. Për më bindë të si lezus. Por, aty kur kryo dilema, e thamë pak pa kërës, aty kur kryo dilema ma... Ska dilema, aty duhet. Hajtë një fotografi, ta relaksojmë pak. Fani, a bën të Facebooku vishën po, pra, e sekund? Hajde, ma e që të fotografi se e bukur, ma vonë e këptojmë. A kjo është e bukur, jo. Unë ndaj kretë ato që ka thonë Umberto Eco për Facebookun dhe s'kam Facebook, a më tënë, dhe tash kur po prononcohen publikisht për çështje ndryshme politike, pak disfavor po është për ata që i përdorin algoritmat mbrapa Facebookut për me të sulmu. Për shajt, po. Po. Po, ishtë dashtë me regullu me leqë. Po. Ishtë dashtë me kontrolu me leqë, sepse përsëritja qoftë gënjeshtrës të pavërtetave në mirë konsistente, ato që e thamë teoretikisht në fillim, dikur fillon me kriju ndrimin e percepcionit për realitetin në popull. Për ishtë dim që shpëpërlohan që ka e djenë tonë në Facebook gjithë ditën. Ajo është qëllimi përfojnë dy ekspertët. E thamë qysh në fillim, po. Një nga metodologjit apo metodat e veprimit është edhe krimi kaosit, ndarjes shoqërisë, apo divide impera, një prej matë të sofistikuara të këtyre shërbimeve është pikrisht kjo, gjujtja farës skeq, dilemave. Kujdes popullioni dashur. Profesionistet po thonë që kemi strukturat fuqishme të sigurisë. A duhet të kontrolon? Kemi miqt Amerikanë. A duhet të kontrolon? Apo jo, duhet... disa gazetar po të them që duhet të kontrolon, do shta më kritikojnë me njerë, por unë them, demokracia ka të drejta, por ka obligime shumë a shumë se të drejta. Po pra, sidomos morale. Pra. E gazetarë duhet të jenë gardien të shtetit. Duhet të kenë kujdes pak edhe qka po publikojnë edhe si po e publikojnë. Duhet të përpunohet pak lojmi, por edhe duhet, Julius, duhet të bashkunohet në segmentin e sigurisë. Duhet, gazetarë. Absolutisht. Po sigurisht. Po shiko, jo verbrisht, nuk e them verbrisht. Jo, se nuk kem gujë, jo, po më konsultu. Por kur janë temat apo lojmet bombastike për diçka, sigurisht do të konsultohet bili s'po ku një telefon. Po. Profesionisti po fol. Po ardhen edhe pak se për na vjetrohet halo, që fotografi nash të i vlera. Po më shenjë se po futemi te kjo pjesa e relaksit, mos e para lajmërove. Po është kogja të mërshme kjo mënyra se si po komunikohet sot në Facebook, shpejtësia komunikimit përmes rrjeteve sociale edhe TV video show që i sheti portalet edhe të shku në për koridor edhe toalet dhe gjithkun tjetër. Një Sandra Brown që është një profesoresh në një Clemson University në Amerikë, sot para, imaginoni ato gënjeshtrat që i ka lansu Rusia për shembull për HIV-n që e mora shembull më herët, ku ka pas tiraj 200-300 mijë. Imaginoni tash kur lansojnë gënjeshtra të tilla për 3 sekonda pe Australisë në Amerikë me miliarda njerëz. Globalizmi këtë. Një ditë kështu me një miktimi një ditë ka shëtishim, ka sheshi, kjo jo për nostalgji i Jugoslave, po thëshim, shi, sa bukur ka qenë jeta pa telefona, këtu ka qenë kroshi, këtu të centrë tekstili, që atje ma poshë ka qenë libraria, a më tënë që tu kalujt Fadil Morici, Batrovici, edhe më telefona s'kena pos me vetëna, me diskutu më shumë për teksaj. Nuk është kjo nostalgjia, po është një farë... Sa i kujdes që më gjimë falë, tha, jo për nostalgji u kuslame, të urujt këmë spikopet dhe kush për bërë e ti. është, se kuptoha plësirë që ka të provo, është deformim profesional këj flerë për proces, jo për atë agimin apo besimin. Po, kujdes që më... Po, një segment të mendësisë që ende e kemi, po. I futëm në gjep telefonat dhe pastaj... Jetuat si atërë. Ne të tutojmë kohë këtu, ne që jemi rinë i mërinë Prishtinë, që si që ka qenë jeta pa këta telefonat, e vërtet është presion shumë i madhë. Gjithë dhe sekund, i vrejnë shesh njerëzit të jetë, kështu të folë, është presion e zërë. Propaganda... Jo, si shte nostalgji, se kemi luftuna kundër Jugoslavisë. Propaganda si armë... Kështu më lapashti për mirë. Propaganda si armë, mund të zvërtejmë edhe në ekvivalens të një bombe atomike. Mund tjetë.
A që da mund të bëjë. Për shembul, ata mërmenja që mund të kompromitohet besimi me lajmë trajshëm? Mu. Sigurisht po. Po. Por, mund tjetë edhe kundra reagimi i së vërtetës, që nuk je, ta zëmë shambull, kjo se ke keqë përdor këte edhe këte. Por dami është bërë, lajmë është ku. Po, mund kanë do të dyra jo. Ashtë ajo entropia që quët, i gjunë, ndetim lirë, në të që e përshpërnda. Po, për terrorizim njërë ma patë në bodhë dhe një për veteran të rajshëm. Edhe, këthem në magjistarin e propagandës, luftën e dytë botnore, a i thot, po, nazisti i famshëm, a i thot, plasojni, tri herë në ditën i lajmë, një avdit, edhe këshëndrot në të vërtetë. Mirët si e qenë edhe u kry. Kujdes nga lajmet e rreshme, kujdes gazetartë, kujdes portale, kujdes moderator televiziv, kujdes. Nëse se do një venin, kalzoni, se sas ju kanë zonë që se do një venin, se ka gjinë që ju zojit. Për të është një humor shkurt, pikëshu i dytë, shpi una bre, shqiptarve, edhe shteteve një. Na komplimentove, për ju lutëm, për normal. Sash, gjimë, a përshesh, a përshesh, e më njësë për njështë, se tri jertë këmë vetë, për nësë atë, bukri. Shka ka që atë fotografie bukër? Kjo është fotografia në të sinë është babaj e jëmë këtu, ofër shtëpisë ti me prindve ku jetoj në Dragutan. Kjo është viti 63-4 dikon, kom qenë fmi i vogël, atërë. Garat e motociklizmit u mbanin në Dragutan. I treti me radhë këtu me kaskë të bardhë, me motor QZ 350 kubikësh. Pa, QZ, mu kujtu, QZ. Vinin nga tërë Evropa, ishte një ngjarje me të vërtetë. Ndërkombëtare kjo, ha? Po, garë ndërkombëtare ka qenë. Këto shtëpit në Dragutan që janë, i ndërtu mbi këtë pistën e motoristikës atër në kros që e që unim ne. Dhe ishte fest e pritnim në padurim gjatë mujit, ose në maj ose në qershor u mante, ma shumë maj u mante, se kishte edhe garë në Sloveni pastaj, e mësa e majnë men, por Prishtina aty në ditëve u mbi populonte. Më besoni që edhe mbi kulme të shtëpive tona vini njerës dhe u vendosnin të pa njohëtur musafirë në mishë tjerë ta për cilim garën e motociklistë. Gjimë, qëfar viti ta? Gjeshtet e? Kjo është 63-4, dikun, por baba imi ndjeri, motocikletin e partë ti e ka blirë në vitin 47. Se unë e thëmë 47, nuk thëmë 27. A dhe unë e thëmë 47, pali dhe 23, se s'pe thonë edhe për 630. Për këthejnë atë që gjatë të treshin? 30, 40. Që tha gjima gjatë të treshin, se gjima gjatë të nishë. Po për thëmë që të është një të shkullë që më kujtu, po pa atë spjegimin që i thash atë ditë, që patën pi kafe, që i thash që pëdu të ka herë me thonë shtosit. Pëdu të mi spjegu, me kalëzu që po në e gorë. Gjatë të trash, fotografie ti gjatë të nishë, s'ko këkon me babën e në matarë. Jo, kom qenë para kësoj. Po kërë kërë marë, gjima ka më, a pëdel më më thorë, le marë tashtë, pa spjegim. Po, vetëm të përbushë. A pëdel më më thorë, që farë ke gjimë se? Moshën, tre javëshe, më ka qitë baba në motor. Tre javë kërë i këm posë. Kërë i ka posë, baba tre javë ati? Une. Qeshim. Se baba i ka posë katër ati. Gjimë, parashutist je. Po, për motor, po, dalë shumë shpesh, kur kom kohë, me plët kënaci, edhe jom i pa përmirësum. Në atë aspekt, aq e du që kisha flejt në to. Flejnë, po petë qohë, të vishë ju dy që ahi. Po në dy, s'na du të asku shtjetë. S'ma këthe në fjallën, o shtë ju është në dëgjënë. Vesë kur dush? Nuk lypë shumë, s'ka argjime shumë, ka njëherë. Po, i grajë motocikletës edhe janë i pasionu në basaj. E kom BMW, KS, 1200, 200 kuaj është përqi pa mu, kur i pivë në të bërë ma shumë. Sonde ka dashtë, kish dashtë me ardhë me fanërka, kaubojka, kretë komplet dhe veshë për që është emisioni 501, ku që ka kalëzu zdi gjo, po vishka më nëziti, thash pëse së veshë, po prapë edhe kja bukër. Se fanërka të jenë përshtash për këtë emision, sidomos sonde, se është, e fanërka është e përshtash me edhe me dollë, edhe me përla, edhe me flejtë, kështu që i kishë flejtë edhe jo. Po, është ndërtu me prekos, ka u bojve si material i dreqit në tonë që ka duru gjithë shka, edhe loqin edhe plurin edhe shalin edhe gjithë shka, edhe është i ndërtu më për, i dizajnu më për bartje në gjithë teren. Gjim parakshutizmi, shkurt, kur këtë që smrami? 75, vitin e 75 pari herë, smrami kom këtë para 8 muje,
por aq mungon që e kom po ëndër disa herë edhe e kom po pak e kom lënë mas dore, por para disa ditë e mora para Glojdin, po? Dhe në shoal Bajgorës jë, e bona një fluturim që do e praktikoj tash më shpesh. Ku pëceve me parashut para 8 muje? Në Kumanov. Kumanov. Hmm. Ku të karon e herë në përbot me këtë me parashut? Më... Oh, tash më së mështjati. Okej. Okay. E këtë veç? Se s'tu ka najtë në aeroplan? Jo. Kom këtë qyve. Edhe pejtë. Okej, të shi ka najtë. S'ki shverë, bo. S'ka këshirë ku? S'ki shverë, bo. U qelë dira, qa me bo mrena. Okej, okay, bo. Këtë bo. Po. Nuk kam këtë në Amerikën e Jugut. Aha. I ra ma shkurt. Në të kry. A u lodhet? Pak. Jo, e pak si. Jo, jo, jo. Po na i gollë. Sa minuta jemi se kërshojnë më dhe pak. E di që bisedohet. Ani, karikaturën kur dush, se unë prap kom. Jo, jo, si lodhëm, hargare pak, si lodhëm. Jo, pa vidi, pidi me. Urnëni karikatura. Ska të bëj që jeni ju dy, këta dy, nga ka qua Agim Krasniqi Kragi, mëse lidhni kur gjo me ju, nuk e di kuptimin, do pare, do revolle, pisho? O, nuk pe di, nuk po muj me qëllojem dolar a euro, bre drejtë që jëmë. Si mas në gjyres, për do këtë dolar. Jo, dhe euro e shqelt, pa. E se besoj, e kam lu me dorë me qëllimat. Si shqitkon politikanë se këshin gjoft 100 euro, 100 euro, ata s'kalpun me 100, që 500 e real. Jo, po si shojnë parat fare. Jo, në fakt, kjo në kontekst politikës mund të interpretohet kështu, pak me omarë dhe ma mirë. Për shamull, mund të jenë vetë vendosa me PDK-n duke bo pazar koalicionin e të ardhmes, sa kom të në sësë. Po, fërë, po kësë po kam i e nëmbre. Por, syri, pjarë në shpirën njën i tjetërit, ose në kontekst të temës që bisedu më sonte, mund tjetë Rusia me Serbin me bo pazarin e radhës, po, ku dihune për me ikë Rusia për tujtë. Edhe revolën e pas ka kjo tjetëri matë madhe pak. Por, që ka po ma vronë, syri, si, se është i stërivitu në kogja shumë edhe sheh, edhe për para, edhe mra, pa, kur ke punë me kësi problemet mloja, që përto mërmenja, se shë që ka ndodhë para së juve, s'ka shansë, po mund t'alqësh, mund t'alesh, mund t'arëzësh, e tjera, tjera, po më varët prej njerit të situatës e tjera. Po më qudit, kjo vizatimi i dorës që përto më i marë paret, është pozicionin e mrapsht, edhe pësë është dora e djatë. Kështu, po gjishti është nalt, do më thonë e ka dizajnu me i marë paret sa ma shpejt. Edhe më s'pudok dorë ati. Jo, u kry. Më s'pudok që dorë ati. Mi marë parë të një fshej dorën. E huja. Që tha parë, si jahut gurë. Se është edhe ka busë që jeshtë, do me thonë, është veç para prakisht të ka planin ku ko me hargju parët. Veç ke busë që jeshtë, Agim, aj majta s'ka ti po busë që jeshtë, po s'pedi, a ka i merë parët aj, a pe jep? Aj pe i merë parët, pe i merë parët, po kjo që pe i jep parët, është i mirë. Shpiuni ma i famshëm në botë, thojnë aji është aji që se në gjekë kërkosh. Ilas Bojzda? Që se në gjekë kërkosh. Ilas Bojzda. Ilas Bojzda, Ciceroni. Cilë të janë për matë famshmeve, për mënaj, që i njohim? Që i njohim, apo që kanë... Historia që i kanë njohë, që kanë bo vepra të mdoa. Pozitive, negative? Pozitive, vla. A në hajtë edhe negative, të mësojmë. A që poja vëthëm një shembul? Unë, ka shumë shembul. Ka shumë shembul. Agent, jo shpion, se përbëj si humor. Nëjë, sa është termi vjetrum, shpion. Qa është? Por s'ka lidhje, e kuptojmë gjithë qka është. Viteve 70-80, ka qenë një personaj në Evropë, në Rumunis, dipësa më kujtu, se e ka lujtë një rol fantastik, e ka ndru këtë historinë e botës. Koloneli Jon Mihal Pacepa, shefi shërbimit sekret Rumunë. Ju e dini Rumuni që ka ndohë dheri sa su djek, Qaushesku dhe sa u pushkatu për një togut. Dhe me shfarat. Po, me të shoqën e vetë. Një ndër tri shtetet i cili i vetëmi ka posë qytetit teknologjiki në atë kohë, është Rumunia. Jon Mihal Pacepa, aj fatë mirësisht, e kalqu Rumunin para se mu pushkatu Qaushesku. Para se me ndohë dhe ajo, ka shku në shtetet bashkurat Amerikës, op, dekonspirova. Se të konspirohë, po aja dhjetë. Por, jashtë zakonisht ka bashkëpunu me përëndimin. Gjitha projektet e Qaushesku-t përëndimi i ka ditë. Ta zonë shambull, F-16 që kërë u krasu, me një... Pajtin Falcon aeroplani ushtarak, për në e kush rastrisë të sedin. Me një rast, a ju përgjith gjithmonë të Qaushesku, po shoku Qaushesku.
Da, druxhe. Ka që ka pa. Edhe detyra u kry. I ka urdru ta vjedh maketën e ati aeroplanit. F-6 bajqit. F-6 bajqit. Në përmjet operacioneve në Libi, Naton, këton, edhe vjedh, edhe bjen. Por para prakisht ka referu tek burimi Amerikan. Ata e kanë ditë. Më thonë, atë shumë i kanë ndihmu përëndimit në dekonspirimin e operacioneve rumune, por ruse në atë kohë më shumë, sa që i kanë ndihmu shumë Reganit për me du se prezidenti Regan unë e konsideroj pa përsëritshëm. A është baba? Pa përsëritshëm. A i definitivisht erëzoj edhe nuk ngritët ma, u kryoj ma vetë. I kanë ndihmu në luftën edhe në strategjit e Shtetit Bashkumet Amerikës, por edhe NATO-s. Në vendosjen e rendit ribotron. A i kemi punë të mirë a keqë si shtetë? A ka bo mirë a keqë? Kur? Këtë varët se si do të cilëm e ne. Edhe nëse dojnë me vlerësu se si i kemi punët nesër, ne do të vlerësim se si e mi sjellë dhe i tashë. Dhe thotë, po flasë për këto 20 vitet e funit nga shlirimi. Të cilën e inisoj lufta shqiptare e Kosovës, dhe cilën e kulmoj me shlirimin që Kosovës i bëri NATO në krye me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani, unë të thëmë kështu, jo së të thëmë tash, e këmë thëmë para një viti në këto debatët televizive, e ndjej që futemi në një paradhom ku korupcioni masiv në një rënon dhe një lëja, anti-amerikanizmi potencial në anën tjetër, mund të na fusë në një krizë ciklike, e cila mund të rrezikoj edhe qenjen edhe egzistencën e shtetit të Kosovës. Nuk po du me bo panik, por po citoj vetë vetën që kam thonë para një viti. Tash, konstatoj që nuk jemi në atë paradhom, tash jemi në dhomën e krizës, ku korupcioni këtë qeverisje 20 vjeqare, pavarësisht cëdës parti kush ka qeveris, e i dim cëllat, dhe ky loj, hadis për qëj anti-amerikanizm, po kjo koncentrim i madh i lafëve vetëm për negativiteti për Amerikën, mund të nafusin në krizat ciklike të cilat mund të rrezikojnë seriozisht shtetin Kosovës. Pra, do të kemi kujdes, të gjithë, ne si prind, fëmijët tonë, për çka dalin, për çka protestojmë. Ne do të dalin, protestojmë për më bërë një ligjë anti-mafia, për mjë konfisku pasuria të gjithë atyre ishë zyrtarë dhe ministrave të korruptuar të cilët i kanë gratë me taket, diamanta, ka 3.000 dolarë, që kanë shtëpia me bazena, me gjipa. Tu folë për këtu? Për këtu. Se dolarëm hëtove, se i nëmsu euro. Nuk du të dalim të protestojmë për kauzat të rreshme politike të politikanëve, sepse po që se marim shembuj nga e kaluara ofërt, e shofim që për ato kauza njerës kanë dalë, kanë sakrifiku madje dhe janë vrarë, dhe ato kauza nuk janë realizu, kanë qenë të rreshme. Sepse po që se dalim ne dhe insistojmë në këto inatet politike, të politikanëve ne si qytetarë rrezikojmë vetë vetën. Këta politikanë shifën ne, për andaj nuk e thash kotë që 20 vite janë të njëjtit, vetëm ndrohen dhe besëmni të gjitha koalicionit e mundshme kanë me i bojnë ndarnën, kurse ne qytetarët kemi me mbetë këtu o ku jemi. Kjo se përket një interesit tonë nacional. Në këtë sens, nëse rezonojmë kështu, dhe logikojmë kështu, mendoj që kemi punë të mirë, sepse aspektin e sigurisë dhe lobime të tjera, aspektin diplomatik, marrëdhënie ndërkombëtare, e kemi shëvan, shqyrë që kemi. Kurse, në aspektin e potencialet dhe zhvillime e resurse ekonomike, u mendoj që në tarmën valvula do tjetë qaj arritja marveshë e Sërbi-Kosovë që do të zërën të terenë për investime të huja. A i kemi punë të mirë, historikisht se kemi pas kur më mirë, a do dojtë të ishën më mirë, natyrisht do dojtë të ishën 100 herë më mirë, por ne do t'jemi sy qelë dhe vigilend në këtë njërën se si silemi në raport me lojrat politike që na i servojnë leadershipi i jonë politikë me amna me bjamna i dimë se cëllët janë pozit dhe opozit dhe mës të futemi në rrezik qatë krizën ciklike të shtetit tonë, të egzistencës të shtetit tonë, sepse aja mund të keshë përdurët brutalist nga ato shërbimet ruse që i thash më herët, me futë zjarin pa investu heqë, ne me apo gati terenin. E adhe njëherë po du me konstatu, nuk është kjo frikë, nuk është kjo panikë, punët i kemi shumë mirë, i kemi më mirë se sa asë njëherë që kemi pasë më herët, por du të përmisomi në kuptimin e korupcionit, në kuptimin e zhvillimit ekonomik, në kuptimin e qeverisjeve të mira. Për politikat e mëdhaja, unë themë, nuk kishtë me egzistu Kosova po më stishtë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. A më bashkë s'kishtë me egzistu fare. Kështu që nësë i morim nga këto këndvështrime, nga disa këndvështrime, përgjësisht punët janë mirë, por ajo që ju e thoni të në kohën, dhe thëtë kujdes maksimal, po
Por panik, s'ka nevojë. Jo, absolutisht jo. Çdo fjalë më tha mu, po unë më të rëndësishme kam qef me fakte dyqysh mi pru njerëzit në studio, falem në telefon, tha djali i babë, i madhe, ja, tha të dënë shumë. Po. Mu, a bënë mua studia, tha Shakimo, tha tre, tha shbiri tre. Të u ta, na i sel tre djemët e Ardionit, të cilët në këtë rast përfaqësoj krejt rinin e popullit të Kosovës. Mirë po, distancë, okej, ty të takon. Hajde, mund të takon. Po, normal, se jeni me një familje të jetu, distancë për me, loqkat e mija. Cili pitrave më ndoni mas shumë ti? Halothi si në dojnë zhjëdhje. Kroni, kroni. Gjim, dhe Ardian, të ju falëndëru shumë. E di sigurisht për ju dy ekspert flitet dhe gjatë, po pëllojmë vanë edhe për në herë tjetër, shala s'ka nevoj, po shala ka nevoj marë në thonë, a pishe që ka pas efekt e fol një dy profesionistve. Popullit i bot thirje, qëtësi, kujdes, se në dyshin dhe bashkëpunoni me policin tonë, me AKI-in, përmimbrojt vendin tonë. Qëtë në tre shokve, edhe shokve dhe shokve të tre djemve të Ardionit, a dunë me nëjnë Kosovë, a dunë me ikë, jep një këshilla. Vetë ju, këta e kanë të përsaktuar, por ne kemi bërqë edhe të athemi, që Kosova është vendi më i bukur për jetesën. Edhe unë para vetës për e shohë, sigurisht një ndër pasarësit, apo pasuësit e profesorit, një profesor, për e shohë një ushtarë të lindun, që është kjo i vogli, dhe për e shohë një IT për e shohë, fantastik para me. I dyti. Absolutisht, Kosova s'ka pëse frigorë për atë punë. Ushtar, IT edhe? Profesor. A, profesor. Oke, mjekësia, dishka. Shka ta, profesor. Profesor. A, në finalë që më ba. A, duhet me najtë. Do më thonë populli dashër, ekspertet, do më thonë Ardiani dhe Agimi dhe kolegët të tyre, të shumë, të cilët, sigurisht që mendojnë se ju, po thonë që Kosova është e bukur. Duhet minimum na. Mi a hek plunin e mu pa lullet e Kosovës. Apo Gim? Absolutisht, kemi aqë potencial, aqë rinit pasur, aqë rinit bukur, aqë rinit fort edhe të menqme dhe penetruse gjithkun në Evropë edhe në botë, ku do që janë edhe qoftë një Kosovar, ju mund të shifnit se shquhet aty në retin e vetë ku jeton dhe ku vepron. Pse mos të përdorim, pse mos të kriojmë kushte për të ardhmen, që faktikisht ne nuk kemi bërë shumë për ta, por unë apeloj që ata në shtyjnë neve si gjenerat maj vjetër në shtyjnë neve nga kjo skenë dhe të kriojnë kushte edhe për vete por edhe për pleshnin tonë. Në këtë aspekt duhet them që të ndërlidhëm në atë pyqin e mshetë që e the për politikanë edhe për situatën politike në Kosovë. Unë kisha thonë kështu. Këto parti dhe këta lider duhet reformojnë partit e veta dhe të largohen nëse dojnë Kosovën, du të largohen nga skena politike. Dhe të reformojnë partinë e vetë me ftyra treja, zdo të të mosh treja, por me ftyra treja, ata që kanë energji, ata që e qojnë më përpara procesin e shtendërtimit të Kosovës. Por, e kam borë që edhe një gjëtë ju them, gjithë politikanëve, unë si qytetarë e Republikës Kosovës, ju lusë për unitet. Ju lusë, të lutëm se cilit. Ju lusë për unitet, se në dohet në momentin e një gjindimi si në Rambuje, si në vitin 99 gjatë luftës dhe pas luftës, mu sot gjindimi në një moment shumë thyrës, i cili mund të akushtoj kohë, mund, e tjera tjera. Shikus të nërë, Ardian, për fund? A bërë në dhënë tja ojepi përësin, shokve e shokve që ty në bashkë. Sigurisht. E para punës du të falendrej shumë ju, besim sepse e jeni shumë i kujdes shumë në kuptimin që nuk e organizua ta që bukur me fmit që këta mështë të ekspozojmë në debatet tona politike, sepse agresohen po i futët në fund të emisionit. E dyta është mesajë shumë i thjesht për gjenatat e kjyët që do të zinë me ndërtu Kosovën. Është s'ka me thjesht, këta do të dalojnë me, do të din të dalojnë, ne do të imsojmë të din këta të dalojnë rënën prej të vërtetës. Dhe kjo është demokracia. Shikus të ndëruar, po. Hajtë edhe për mu, do arë trokitje, jo vishë për mjeshtrat. A di pse? Shka ku me heku në zonte, vishë jam djali mirë e duke të vanë. Se me hi me këta dy, e mi u në veshin, shka pëthojnë, veshë për ju shikus të ndërruar. Pse? Pse me s'mi pru profesionistët? Se të na në Kosovë mbizotron kjo, me së thyrë mësafir të fortë, se ti
ti bjen keq, jo. Po besim kjo mund të shkaktoj edhe 95% të jetës e cila kurzon. Por ajo 5% që kushton shumë a stresë kjo. E ajo është që nas nuk shitem as blejem. As nuk shitem, as nuk blejem. Shikus të dërra, që zdal javën qeter, diri që, kjo ma kalodh shpirti djesh që ta shku pim kofe, me najsan nga politika, gjima nga këto shpionjës të agenturat, edhe nga gjudoja. Do ma thonë kretë varët, e ndonë të knashen. I falenderoj shumë. I falenderoj shumë. Ajo që ka të mija, me jaroni. Falenderoj shumë. Arjan Kastroti dhe Agim Musliu, ndërko pas kësaj besede të rënd, ku të thomë të rënd, është me peshë komtare, që në asollën dy profesionise, pak muzikë të bukër, dhe pastaj këthejmi me kuizin. A Kosova është di që është bohët në isanë në jemen maj bukër, me nëj popull maj të bukër? Kosova, unë e shohë në një periodë kohore shumë të shkurt, kur të vinë në shprejhje këto gjenerata, si faktorin kryesor në Balkan, në dërë kryesor. Se cili punën e vetë, i dhagi ma përësit, largë duart politika me si shtini, ku se keni vemin? Largë duart, në segmenti sigurisë, largë duart. Qaqë, kujdes, po, ne të gjithë, por panik jo. Po, kujdes, po, po, panik jo. Falim dhejtë.